Mimbrama të ndëruar shikus kudo që po na shikoni, Kosova, sikurse të gjitha vendet tjera të botës natyrisht po përballen me pandeminë botërore të COVID-19 apo koronavirusit. Deri me tani ka arritur numri 19 i të infektuarve me këtë virus. Burre grua nga Stublla, një fshat Vitis, sot u liruan nga trajtimi në qendrën klinike universitare për t'u trajtuar dhe vijuar trajtimin në shtëpi. E gjithë familja thuaj se është infektuar me këtë virus, pasi që babai i tyre erdhi nga Italia dhe pa vetdijen e tij, pa dashjen e tij, natyrisht se e ka përcjell këtë virus dhe tek të afërmit të tjerë. Do doja në fillim nga regjia t'i ndjekim pamjet që sapo na kanë mbërritur nga momenti i mbërritjes së tyre në fshatin Stublla të Vitis, një moment padyshim emocional i tyre, një guxim i tyre dhe motivim jashtëzakonshëm për të përballur me këtë virus dhe të ndjekim për pak sekonda, po them video që na ka mbri nga Stublla e Vitis dhe jemi në një transmetim të drejtë për drejtë me zotin Marian Ramaj nga Stublla, kryetar fshati atje. Përshëndetje, mirë jena. Përshëndetje, familja ime. A jeni mirë? Qysh jeni? Na mirë jemi super, mirë kena kalu, mirë jem. Mirë është baba, mirë krejt. Edhe babës i dëshirojmë shërëm të shpejt, e falimendere prej gjithve. Ishte momenti i mbritjes së tyre në fshatin Stublla të Vitis, një moment që mezi kishte mbritur burri dhe gruaja nga Vitia për të kujdesur për dy fëmijët e tyre, për nënën në moshë dhe padyshim edhe për baktin, sepse disa herë ka pasur shqetësime se s'ka kush kujdeset për baktin, për pulat, për gjëra tjera, për tokën e kështu me radhë, dhe ja ju plotësua këtë dëshirë të dy pacientët janë në gjendje të mirë dhe u lëshuan sot nga klinika infektive e qendrës klinike spitalore të Universitare e Kosovës. Kam në studio të nderuar shikus dy specialistë fushe për të trajtuar këtë çështje. Natyrisht që ftojmë dhe të gjithë kontribuesit përfshirë mjek që ndodhen anë kënd Evropës, anë kënd botës. Ne jemi të hapur në këtë studio për të ndëgjuar dhe cilin do vlerësim që ata kanë për këtë pandemi botërore të koronavirusit. Me respekt prezantoj doktor Lul Rakajn, mikrobiolog. Mbrëma, faleminderit shumë. Përballë jush, nuk jeni oponent, po po them përballë jush. Jo mësu kështu kur i kam politikanët, doktor. A ju ka morë molli për politikanët? Përballë jush, doktor Valbon Krasniqi, infektolog. Faleminderit, doktor, shumë. Po, ne jemi kolegë, kështu që faleminderit për ftesën. Zakonisht, thom kur të kam këtej opozitën, këtej mazhorancën thom përballë, kështu për Unë opozita. për ta dëgjuar vokacionin shumë politik. Ishte një rast i mirë me motivacion një mesazh jashtëzakonshëm i të dy bashkëshortëve që sapo arritën në Stubbull. Ishte një mesazh i mirë i tyre për të shmangur, si me thënë njërës e tjetër, panikun që ka përfshirë padyshim edhe Kosovën, doktor. Sigurisht. Ç'thot për ju ky mesazh i tyre? Ky mesazh për mua është mesazh jashtëzakonshëm. Është një pamje që një pjesë të madhe të popullatës së Kosovës menjëherë ja hekat panikën dhe frikën të cilën e kanë pasur deri tash. Ju e përmendët që njeri do më kthy në familje me punu, let punon po në borë, mos del me bakti jashtë shtëpisë, jo, let punon boqe, edhe kjo është shenjë që ky kthehet normalitetit, ka qëndruar në spital, edhe rri me familjen e vet. Me dy fëmijët që janë pashtu në Po janë kontroll, edhe janë pashtu, mirë po edhe sa diun në gjendje tyre është e mirë, kështu që kjo është lajm jashtëzakonshëm edhe më mirë s'ka mujt me nisë emisionin. Doktor, dy bashkëshortët tashme kanë edhe baban e tyre duke u trajtuar në moshë 70 vjeçare në spital, apo është në 70 vjeç? 77 vjeç. Në trajtim. Çfarë flet gjendja e tij deri tani? Po ne kemi bërë edhe më herët në përparaqitjet tona publike që gjendja shëndetësore e gjithë pacientëve që kanë qenë të infektuar me koronavirus ka qenë e mirë, stabile, përfshirë edhe të moshuri 77 vjeçar, megjithëse gjendja e tij duket që është diçmë e rënduar, është
diç më serioze se sa të tjerëve, her pas here po ka nevojë për oksigjenoterapi, për dallim prej pacientëve tjerë që s'kan pas këtë nevojë, megjithatë për momentin ende paraqitet gjendja stabile, sidoqoftë ne duke parë përvojat edhe të shteteve tjera, po edhe përvojën tonë si mjek klinicist me infekcione të tilla të ngjashme, mos harrojmë se kemi pas që nga viti 2010 influencën A, HNN apo gripin e derit, ne jemi shumë të kujdesshëm për sa i përket prognozës së smundjes dhe jemi duke monitoruar nga afër çdo zhvillim apo dinamik të smundjes. Nuk po them për konformizëm, as për suportinim, për nënshtrim, por me të vërtetë është për të çmu puna që bëni ju, puna që bëjnë sot aktualisht edhe në këto momente gjithë stafi mjekëve në detyrat e punës, stafi i motra medicinale, i gjithë ekipeve tjera gjegjëse që punojnë në nivel vendi, përfshirë padyshim policinë dhe shërbime tjera të domosdoshme që janë derivati një vendimarrje të task force-së së shtetit tashmë të krijuar se si të përballemi më mirë me këtë pandemi botërore. Besoj regjia nëse është gati për të ma lidhur drejt për drejt zotin Marian Ramaj, kryetarin e fshatit Stubull. Ramaj, përshëndetje, mi mbrëma nga Prishtina. Përshëndetje, mi mbrëma nga Stubla. Si është Stubla sonte? Stubla sonte është e qetë, është në gjendje të mirë, përkundër që patëm ne u atakuam ndoshta të parët në Kosovë me këtë COVID-19 dhe siç njoftuat edhe ju më herët, kemi dy bashkëshortet të cilët u liruan sot nga infektiva, nga spitali. Falenderojmë të gjithë që i kanë kontribu kësaj situate, kësaj gjendje, duke fillu ishim bashkëveprim të mirë edhe me komunën e Vitis, me kryetarin e komunës, nën kryetarin, drejtorinë e shëndetësisë, qendrën e mjekësisë familjare në Vitin. Pastaj falenderojmë këngëtarin Labe që na dhuroi edhe disa maska dhe dorza. Ne jemi të organizuar në bashkëveprim me famulitarin ton, me këshillin e fshatit, me drejtorin e shkollës, motrat e Stublës dhe gjitha strukturat, dhe sigurisht që na gëzon ky fakt që këta dy pacient janë liruar nga infektiva. Por nikosisht marrim edhe përgjegjësi shtesë, sepse këta do duhet të trajtohen në shtëpi dhe sigurisht se do të jenë nën përkujdesje të personelit mjekësor. Ramaj, na trego, të lutem, Stublla ka qenë një prej fshatrave që u bë kryelajm në gjithë Kosovën, anë kënd, po them, mediave dhe rajonale kështu me radhë. A keni shërbime të domosdoshme mjekësore për të mos e lënë, si me thënë, për hapin e këtij virusi në të tjera familje? A janë të vetëdijsuar, a ka arritur, si me thënë, këshilla e autoriteteve shtetërore deri në atë pikë sa njerëz të kujdesen dhe mos bëjnë panik natyrisht, por të kujdesen që ky virus të mos përhapet? Ne jemi duke punuar konform, edhe nikosisht apelojmë prapë që të vazhdojmë konform rregullave që dalin nga Instituti i Shëndetësisë Publike të Kosovës dhe organizatash e shëndetësisë botërore. Dhe nikosisht apelojmë që prapë të vazhdojmë gjitha këto rregulla së bashku t'i mbajmë dhe t'i marrim këto preventiva. Por sigurisht që nuk dëshirojmë të krijojmë panik, dëshirojmë që në Stubull të mbajmë një moral që njerëzit mos të vinë të depresioni dhe të kemë një gjendje të mirë psiqike në popullatën tonë. A janë prezente autoritetet e shtetit atje në Stubull, me shërbime nga ato shëndetësore dhe shërbime të tjera gjegjëse, na thuni ju si kryetar fshati aty? Shërbimet janë sikur në gjitha pjesët e Kosovës, do të thotë nëse kemi raste shqetësime, raste të cilat kanë shenja,
atëherë ata paraqiten në numër telefonit, për fatmirësisht deri me tash nuk kemi, nuk është për hap me tepër dhe po bëjmë gjitha preventivat që që ky virus mos të shpërndahet te popullata tjetër. Apelojmë tek institucionet qendrore që të vazhdojnë me dezinfektimet e hapësirave, qofshin ato hapësira publike, siç janë objektet fetare, kisha, ambulanca, shkolla, rrugët e tjera. Dhe njëkohësisht apelojmë që ne pse atakum në fillim ishim pak përgatitur me gjana ushqimore, por sigurisht se nëse kjo do të zgjat, me tepër apelojmë që të furnizohemi me artikuj ushqimor, në veçanti kemi mungesë të millit në këtë rast dhe të rifurnizohemi prap me dorza, maska, rroba mbrojtëse për personelin e motrave të cilat shërbejnë në stubull dhe shkojnë te pacientët, pastaj motrat komunikojnë me qendrën e mjekësisë familjare në Viti dhe kështu që përcillen rastet janë nën kontroll. Ç'po bën ju si kryetar fshati, pyetja e fundit? Ne jemi të mobilizuar që në këtë raste sigurisht që mos kemi raste tjera të përhapjes dhe mos na përcillet të banore tjerë. Po. Të falenderoj për këtë paraqitje drejt për drejt e veçmas edhe për pamjet që sapo na i dërgove nga mbërritja në stubull e bashkëshortëve aty, burri dhe grua që ishin të infektuar dhe janë ende të infektuar duke u trajtuar me virusin COVID-19. Dëshiroj edhe mjekët që janë në studio t'i falenderoj përzemërsisht për kujdesin që kanë tregu ndaj pacientëve që kanë qenë në klinikën infektive. Ju falenderit. Falenderit. Zoti Rakaj. Raka. Rakaj. Zoti Raka, duke se fillim paniku manifestua më shumë. Sot pa kolona kilometrësh duke shkuar në Kërkmi, një masovizëm më i madh i popullatës, e pa ashtu edhe ministrin në ekipin gjestës të task forces i cili paralajmëroi furnizimin e të gjitha njësive publike shëndetësore në nivel vendi me materiale që kanë të bëjnë me dezinfektimin, me ato pajisje të domosdoshme për të mbrojtur mjekët, stafi shëndetësor i punonjësve e kështu me radhë. Po, shpejt thau se do t'i kemi 500 shtretër. Nga 100 sa janë tani, do të rritet kapacitet në 500. Po, do të mbrim edhe aty, doktor Valbor, një mund materialisht me folë për atë pjesë, po, unë do të vazhdoja aty ku nisë emisioni, do me thonë me kthimin e banorëve të stublës në shtëpitë e tyre, edhe do të filloj me mirëkuptimin, me solidaritetin edhe me disiplinën që e ka tregu në ditë e para populli i Kosovës. Sepse pa këtë mirëkuptim, pa solidaritet, edhe pa disiplinë për ta luftuar dhe për ta parandaluar Ju shërbej ujë në valë. Faleminderit. Pa këtë gatishmëri përballja me koronavirusin do të dështonte. Domethënë, kur e fjala e adresimit problemit është popullata e Kosovës, është mirëkuptimi i tyre, është të kuptorit se masat të cilat janë propozuar për qeverisë Kosovës duhet të zbatohen. Ato duhet të zbatohen nga populli. Nëse zbatohen, atëherë fitoria është e garantuar me një do të thosha me një menaxhim suksesshëm. Në anën tjetër, ndoshta është mirë të sqarohet roli i këtyre masave sepse të përmende veturat të shkuan ngërmi. Sot ishin me kilometra, besoni, me kilometra. Duhet pasur kujdes pikërisht te elementi i parë, te distanca sociale. Distanca sociale nuk kupton distancën mes njerëzve. Shmangjen e grumbullimit edhe afrimit njerëzve, komunikimit tyre, qoftë ngërmi ose kudo tjetër. Pse është me rëndësi kjo? Kjo është shumë e rëndësishme, sepse virusi tash është fazën kur përhapet prej njeriu të njeri. Nëse mbajmë distancë sociale, nëse jemi larg njëri tjetrit, atëherë virusi s'ka ku na hmi ngjit.
s'ka, do me thonë, cikli i përhapjes e premat zinxhirin e Për përhapjes. ato vetë karantinimi, vetë Po, izolimi është... vetë izolimi, po është një element. Elementi tjetër i distancës sociale të cilën fillova ta përmendi, Po, nëse virusi nuk ka mundësi me u përhap, ai do ta ul intensitetin e përhapjes. Kur e ul intensitetin e përhapjes, bie numri i rasteve të reja. Edhe në fund, kur bie numri i rasteve të reja, atëherë edhe institucionet shëndetësore në Kosovë kanë mundësi që të përgatitin më mirë, që të përgatitin për ndonjë fluks eventual të valës së pacientëve të cilët mund të kenë pasqyrtron klinike. E tash kthehemi te komponenta shëndetësore. Gjatë vizitave dje që kam pas nëpër institucione shëndetësore, prej Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës, klinikës infektive, pastaj në QKMF në Klin, në Ministrinë e Shëndetësisë, tre komuna tashmë janë të izoluara. po janë të izoluara, i kam qenë nëpër këto komuna dhe kam pa një solidaritet jashtëzakonshëm të qytetarëve për adresimin e këtij problemi dhe për përballimin e këtij problemi. Desha të them se ky katërkëndsh është shumë funksional, edhe vëret edhe një gatishmëri jashtëzakonshme e të gjithë punëtorëve shëndetësorë që i përmende, po jo vetëm punëtorë shëndetësorë, sepse ai kudes fillon në hyrjen e institucioneve shëndetësore, mjekësi familjare, të çmuan pa mos. ashtu po deshta me përmend edhe rojtarin, edhe pastruesin, edhe punëtorin shëndetësor prej nivelit më të ulët deri te niveli më i lartë, të gjitha institucionet shëndetësore, e deri në krye të shtetit, deri te kryeministri Albin Kurti edhe kryetari Hashim Thaçi, sepse na armik e kena virusin sot. Domethënë ekziston një përkushtim jashtëzakonshëm. Edhe këtë frym bashkë me frymën e uljes së panikut edhe frikës, e cila është normale sidomos në ditët e para, do ta tejkalojmë. Në këtë aspekt, veç edhe diçka Paniku instinkt njerëzor është manifestuar gjithandej. Paniku është instinkt njerëzor për çfarë do kërcënimi që të vjen, mirë po panikun fillimisht mas mirë është me luftu me informatën e saktë. Edhe është poenta që ta luftojmë panikun me informatën e saktë, edhe me kalimin e kohës vjen të radhë, domethënë ai niveli i panikut edhe informatat si këto e ulin presionin te popullata edhe na ndihmojnë që ta adresojmë sa më mirë këtë problem. Në fakt nuk janë vetëm këto, doktor, besoj që jeni ndjenime që nëse keni kontakt direkt edhe doktor Valboni veçmas, që ka kontakt direkt me të infektuarit në trajtimin e tyre, sëmundja nuk manifestohet me atë agresivitet siç përhapet paniku nga një pjesë e qytetarëve, por natyrisht që kujdesi duhet të jetë i domosdoshëm. Tash, Ridvan, para se të flasim për agresivitetin e smundjes, do të kisha dashur të vë theksin në një pjesë të fjalimit të Zotit Maraj, si përfaqësuesi fshatit Stubël, që krahas entuziazmit dhe euforisë, sigurisht Ramaj, më falni, kënaqësisë kënaqësisë që ju kanë kthy dy bashkëfshatarët e tyre jetës normale atje, ishte shumë e rëndësishme kur thatë se ne jemi të përgjithshëm për të marrë përgjegjësinë që ta kufizojmë infeksionin. Pra kjo është një element i rëndësishëm. Përgjegjësia individuale, po edhe kolektive. Në këtë rast ai foli për përgjegjësinë kolektive, që është paq e rëndësishme sa dhe përgjegjësia individuale dhe që po besojmë se tashmë ndërgjegjësimi, vedia dhe kjo përgjegjësi ka arritur nivelin e duhur tek qytetarët anë mban Kosovës. Rrugët janë të boshatisura, kjo është e vërtetë, ambientet janë të boshatisura. Zbatimi i masave të qeverisë, po mbase do respektohet. Kishim dëshirë që një përgjegjësi dhe një ndërgjegjësim të tillë ta kishim shumë më herët, që në fazat e para të fillimit të epidemisë, sidomos pas mbritjes së virusit në Evropë, dikon në fund të janarit dhe në fillim të shkurtit, mirë po ja që tashmë e pam që edhe shtetet me organizime shumë të avancuara të sistemit tyre shëndetësore nuk arritën ta parandalojnë dhe tani ne luftën e kemi për të përballuar pasojat dhe për të shmangur një epidemi të madhe në masë. Sa i përket agresivitetit të smundjes, gjitha infeksionet që përhapen në këtë mënyrë, sidomos infeksionet e shkaktuara nga viruset, siç është edhe kjo smundje, i kanë dy karakteristika kryesore që e dallojnë ose bëjnë të ngjashëm infeksionet e tjera: aftësinë e kontagiozitetit ose të infekciozitetit dhe ashpërsinë e smundjes të cilën shkaktojnë. Nëse krahasojmë me viruset tjerë paraprak që një njerëzimi, duket se ky virus ka një shkallë ose një aftësi shumë të madhe kontagioze, pra për të infektuar njerëz në masë më të madhe, ndërkohë që ka një aftësi më të vogël ose pak më të ulët për të shkaktuar forma të rënda të smundjes. Ne kemi bërë tashmë disa herë me dije nëpër
media publike që një numër i madh i rasteve mbas 70-80% të infektuarve do ta kalojnë smundje në formë të lehtë deri të moderuar. Ne në mjekësi e dallojmë shumë personi infektuar nga i smur. Ju mund të jeni infektuar, por nuk do të thotë që jeni i smur. Fakti vetëm pse keni virusin, nuk do të thotë se keni zhvilluar smundjen ose do ta zhvilloni smundjen. Megjithatë, nuk do ta nënvlerësojmë asesi këtë situatë, asesi këtë infeksion dhe të gjithë do të jemi të përgjegjshëm për veprimet që i marrim, duke filluar nga qytetari, nga individi deri te organizimet shtetërore dhe sidomos bara më e madhe në këtë rast i bie punëtorëve shëndetësor, pa dyshim duke hequr via pare e Ballafaqimit natyrisht. Dhe klinicistëve të klinikës infektive, të cilët sigurisht se do të merren me trajtimin e rasteve më serioze. Doktor Valbon, ju falenderoj për këtë pjesën e parë të ekspozisë. Do të vjojmë natyrisht ma tutje në zbërthimin, trajtimin e këtij shqetësimi që nuk është kosovar, por shqetësim global. Kemi një lidhje të drejtë për drejtë me qendrën kombëtare të Institutit të Shëndetit Publik. Atje është gazetarja Valbon Shqiponi Osmane. Shqiponi, përshëndetje, mirëmbrëma. Ridvan, përshëndetje për ju dhe për të gjithë shikuesit tanë të debatit. Ne jemi këtu në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike për të parë qendrën e thirrjeve. Se si po funksionon këtu, ne po shohim direkt drejtorin e këtij instituti, i cili po merret enkas me thirrje telefonike, po shohim një shtab i cili është i përbërë nga infektolog dhe nga specialistë e mjekësisë. Ne do të shkojmë afër drejtorit që të shohim më afër rrjedhën e procesit se si po shkon procesi i telefonatave dhe deri ku ka arritur, sa ka shqetësimet e qytetarëve tanë. Drejtor, më falni për mëngjesën. Mirëmbrëma. Si po shkon procesi i punës? Po siç po e shihni kështu një dinamikë e punës është e përgjithshme, ekipet janë që prej mëngjesit që janë standard, ata të tjerë janë me ndrime atje në qendrën e thirrjeve. Unë jam 20 orë. Kjo është ora sa vjen 16 dikon. Sa keni mund ta përballoni këtë kohë pa pushim? Po unë për 1 janar jam organizator në dite. Edhe deri në qershor kam organizator në dite. Sa mund të jenë efektive pasi që lodhja është e paevitueshme? Sa më shumë që po lodhem, më shumë po jam efektiv, truni më mirë po më punon, më i kthjellët jam. Sa ka rritur numri i thirrjeve dhe qytetarë të cilët po lajmërohen, si e kanë gjetur? Numri i thirrjeve statistikore, ndoshta doktoresha Flora i ka atje është si mbikëqyrëse e shefe e thirrjeve, na jemi më shumë në operime epidemiologjike, në grumbullimin e dhënave, në gjetjen e kontakteve dhe në hulumtimin dhe detekimin e rasteve. Shumë mirë. Shqiponia. Ekipet janë krejt epidemiologë, këtu specialistë epidemiologjisë. Shqiponia, të cilët po i hulumtojnë gjitha rastet, gjitha kontaktet faktikisht dhe ata që kanë hyrë përmes rrugëve toksore, edhe ajrore, të gjitha hulumtohen dhe detektohen në Kosovë. Tashmë me programin e ri Kosova Health që e kemi këtu, tash do të fillojmë në realitet të neutralizojmë pak thirrjet sepse ka shumë thirrje të shumta. Atje në qendrën e thirrjeve mbi 90%, doktoresha Flora i tregon detaje, mbi 90% janë raste të përgjithshme mjekësore, pra nuk ka diçka specifike. Ne kemi pas raste që kemi detektuar edhe me anën e kontakteve dhe të cilat janë orientuar në klinikën infektive, por në përgjithësi po them që shumica e rasteve, mbi ngarkesa më e madhe është me pyetje të përgjithshme mjekësore. Kam një pyetje për doktor Ramadanin, për profesor Ramadanin. Rastet e identifikuara tashmë që kanë ardhur nga jashtë në Kosovë, shtetas të Kosovës. A i keni detektuar të gjitha dhe a janë marrë të gjitha masa ndaj të njëjtëve, ndaj të afërmeve të tyre për të testuar? Sa po shkon procesi testimit ndaj të gjithëve në nivelin e pritjeve të duhura? Ju lutem sepse doktor drejtori ka thirrje nga studio, Ridvani bën pyetje thotë se si ka shkuar procesi i operimit sa i përket personave që kanë ardhur nga jashtë në Kosovë dhe familjarëve të tyre, sa keni arritur që të sensibilizohen ata dhe të kontrollohen. Po duke pas parasysh se ne kemi përcjell familjarët që nga janari që kanë ardhur në Prishtinë prej një shkurteve që kemi databazën e mundshme, tani më jemi duke i filtruar duke pas parasysh se koha mbi 14 ditë është e pavlefshme tashmë nëse kanë kaluar kohën e inkubacionit dhe nuk kanë shenja klinike të koronavirusit, atë nuk ka nevojë që të detektohen më vonë. Pra për një shkurtit ne kemi databazën me të gjitha hyrjet daljet, gjitha hyrjet toksore dhe në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari, i cili në këtë mënyrë me këtë pjesë të operativës po hulumtohen dhe po shifet se ku mund të ketë raste të kontaktit të dyshimta, të cilat pastaj rekomandohen që të qëndrojnë në vetë karantinë, ose eventualisht nëse kanë shenja klinike të dyshim në smundje, orientohen në klinikën infektive. Sa është numri tyre, Shqiponia?
Sa është numri tyre që keni Po tani detektuar? Sa është numri tyre? Sa është numri tyre cilë që janë detektuar? Për këtë çështje dhe për të tjera do të flasim tani me doktoreshën Florie, pasi që drejtori është i zënë me telefonata dhe me operim. Regjia, i lutëm vendoseni numrin aty poshtë, numrin zyrtar për kontakt me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik. Mirëmbrëma doktoresh, sa keni arritur të detektoni numrat e personave të prekur dhe të familjarëve të tyre dhe të personave të vetë izoluar? Numri i tyre është i caktuar, dhe me thënë, ne kemi databazën në cilat janë gjitha të shënuara. Doktoresh, më falë vetëm Në rregull, në rregull. Kushtimi ju të më fokusohet të drejtore me telefonatën. Shqiponia, të lutëm. Shqiponia, mbaja mikrofonin afër drejtorit. Po? Po jenë të shpërdam, po krejtën që shpërdam, ja asisoj, po ne do t'i gjejmë rastit. Ja u dërgumë se pas adresë, po tashti, ja kemi dhonë adresën që tash në institutit. Po, edhe ta në lajmëruan. Po sa të lajmëruan, ne do të fillojmë investigimin, do t'ju lumtojmë gjitha rastet kontakt. A që ta haliti këta ka bomdu dhe kuan një familje këta, kuan shtu të dykun Bregdilë dhe kuan? Po me siguri në Bregdilë në Prishtinë që jenë t'ju lumtu ekipet. Po, së di ku mund e gjithë ata haliti, tash di kush është. Tash i shofim se nuk kanë dhënë shumë dhana, po do të tentojmë që t'ju lumtojmë edhe ato dhana të gjejmë. Po, çka ku me bo. Pa tjetër, krejta. Ata me prof, me dalë me komunikat për media, lutëm, ata që kanë qenë në aeroplan, kështu, do të nështrohen kontrollet kësaj, po aeroplanet do të vinë vend karantinë. Aeroplanet janë ndalë, tash veç autobusat që vinë me bashkëdhetar. Aeroplan që në ardhë tjetë, tam që në ardhë. E ata mbram që në ardhë, nën kolonel, ata aeroplana mbram që kanë ardhë, na kemi tentu me i marrë listat si zakonisht, sepse kemi krejt ata bazën. Një problem ka ndodhë, një problem i paparashikueshëm në aeroport, shefin ekipit mjekësor, menaxhmenti i aeroportit ka shkarku sot prej punës. Edhe na ka ndikepu, nuk po mundemi mi marrë tash dhana tjera në vazhdim, për aeroplanet e fundit praktikisht, se nuk ka mo. A kish bo me dalë me komunikat, lusëm gjithë të ta që kanë tu me këtë datë prej Londrës edhe prej Vjene, që vinë vend karantinë ose të lajmërohen numrin këtë. Po, nën kolonel, po sa shkoj apeli jote, në RTK je direkt tash. Je direkt, atë që e tha apelin ka shku RTK dhe ne i falenderojmë RTK që ta qesë këtë apel edhe njëherë, edhe të vazhdoj faktikisht. Shqiponia, regjia. Që të lajmërohen të gjithë, sepse shumë interesant të këtë. Regjia, këthejmë Shqiponia vjoje bisedën të lutëm me drejtoreshën, për ato se a kanë vështërsi objektive me identifiku rastet, po thëmë. Se dhe nga biseda me drejtorin, Ramadani u pa kjo vështërsi. Në që testohen të gjithë ata që kanë ardhur në Kosovë, familjarët e tyre. Si që dhe po e shini, jemi me doktoreshën Florie, me cilën e filluam biseden, por për shkak të dinamikës së punës, është dashur të rikthehemi tek drejtori. Doktoresh, ku ka arritur numri i personave të cilët ju i keni detektuar në databazën tuaj? Po ne që prej fillimit situatës, dhe me thane, kemi databazën tonë dhe të gjithë udhëtarët, jeni të sigurt se gjithë udhëtarët të cilët kanë hyrë në Kosovë në këtë periudhë, në përmjet të aeroportit ndërkombëtar apo pikave toksore, që të gjithë i kemi në databazë. Po ashtu aty janë identifikuar shumica, mos themi të gjitha kontaktet që ata i kanë pas me numër telefonit e po ashtu me kontakt adres. Kështu që në momentin e caktuar kur ne e shohim të arsyeshme, të gjithë këto kontakte mirën në telefon dhe sa më shpejt që është e mundur, ato identifikohen dhe izolohen. Ne pam disa nga telefonatat dhe i dëgjuam disa nga thirrjet që ju i kontaktuat. Si po rrihet ky proces? Procesi prej datës 13 mars, kur edhe është funksionalizuar qendra e thirrjeve, do me thënë thirrjet janë të pandalura, mund të themi 24 orë brenda 7 ditëve të javës. Ka shumë thirrje, jashtëzakonisht shumë, saqë disa herë ndoshta qytetarët ju bie dhe të presin derisa të lirohet dikush nga ne dhe të merr telefonatën. Po prej kësaj date deri në këtë moment që po flasim janë mbi 2153 thirrje të qytetarëve. Siç tha profesor Naseri, shumica prej tyre janë shqetësime shëndetësore, të cilat ne i adresojmë varësisht prej udhëzimeve dhe protokolleve të cilat i kemi përpara dhe të cilat ne i aplikojmë në këto raste. Shqiponia. Ne i urojmë për këtë trajtimit të familjarëve të tyre?
Gjithsesi, ata kërkojnë informata, sidomos tash këto ditë të fundit, kur i kemi edhe rajonit nga të cilat na vinë personat e prekur, ata gjithnjë më shpesh thrasin dhe pyesin si të veprojnë tutje, ku të lajmërohen, nëse kanë shenja, ne ju udhëzojmë si të veprojnë edhe kështu me radhë. Shqiponja, Faleminderit për gjitha këto informacione. natyrisht që falenderojmë gjithë stafin aty, përgjegjësit, udhëheqësit për këtë gatishmëri 24 orë për t'i pranuar telefonatat dhe shqetësimet që kanë qytetarët e Republikës së Kosovës. Falenderojmë pa mas të gjithë ata që janë sot aty dhe gjithë ata që po kujdesen tërkohën për njerëzit në nevojë në kësi situatë emergjente. Faleminderit shumë dhe nga juve për këtë paraqitje të drejtë për drejtë. Faleminderit edhe nga ju, sepse ne e pam direkt një dinamik të punës në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik. Të ndëruar, shikues pas pak pritet të dalë në konferencë për media dhe Presidenti i Republikës Kosovës. Nuk jam në dieni të sigurt se është mbajtur takimi i Këshillit Sigurisë Kombëtare, gjë që e kërkoi Presidenti nga Kryeministri Kurti t'i ftoi të gjitha aktorët që janë pjesë e kësaj trupe të rëndësishme, por në orën 21 pritet që Presidenti të mbajë konferencë për media për kitazi me gjendjen s'po them të jashtëzakonshme, po emergjencën kombëtare që po përballë Republika e Kosovës. Ekipet, besoj, producentja afërdita do të merret aktivisht nalt me ekipin e regjisë aty për të na mundësuar dhe transmitimin e drejtë për drejtë të paraqitjes së Presidentit. Vjoj me juve, doktor Raka, ju keni qenë në Afrikë, duke ekzaminuar, duke edhe studiuar padyshim rastet e epidemive gama të ndryshme, nga ato që sot janë shqetësim edhe ende për Afrikën. Ç'thot për ju COVID-19, raport me tu? Unë kam qenë konsulent i Organizatës Botërore të Shëndetësisë për parandalim dhe kontroll të infeksioneve. Edhe tash kjo epidemi dhe epidemia të hershme në shtetet e Afrikës, në Afrikën Perëndimore, unë kam qenë Liberi, kanë disa elemente të përbashkëta, por kanë edhe disa dallime substanciale. Monrovia po ishe? Monrovia kam qenë, kryeqytet. Isha dhonë Monrovia, thash kusht sheshi kryesor, thak ja këtu është. Ishin disa hotele ndërkombëtare në menaxhim të Kombeve të Bashkuara. Çfarë jam konë. Po e përbashkëta është që frika dhe panika përhapet më shpejt se virusi. Po tash kësaj dyshe u ka shtu edhe e treta, përhapja e lajmeve të rrezikshme, që ndodh shumë shpesh, domethënë. Kjo është e mbrusi tyre i përbashkët. Nëse e shohim nga këndvështrimi i vdekshmërisë, atëherë është i pakrahasueshëm sepse në atë kohë Monrovia, në zonën ku kam qenë unë, vdekshmëria ka qenë 90%. 90% ka qenë vdekshmëria, kurse sot flasim për Covid-in, i cili ka diku 2 deri 3%. Shkallën e përhapjes, koronavirusi ose Covid e ka shumë më të lehtë se sa virusi i Ebollës. Virusi i Ebollës më vështirë përhapet, domethënë. Kurse elementi tjetër është konteksti në cilin kam qëndru. Liberia ka qenë një vend me resurse të kufizuara, në gjithë sistemin i ka pas 28 mjek, edhe është e pakrahasueshme pasqyra e personelit shëndetësor, pasqyra e vedisimit popullatës. Infrastrukturës së përgjithshme tjetër. Infrastrukturës po se po, por edhe vedisimi, sepse ka qenë vështirë ato mi bind që Ebola është e vërtetë, Ebola vërtet është në mesin tuaj, pastaj elemente tjera të cilat nuk edhe sot nuk i kuptoj, pas 5-6 viteve, kryesorët kanë qenë shteti e mshes mundin, fillimi ka mshe rastet e pare, ka hup shansin që ta adresoj problemin. Objektivisht. Po, elementi i dytë, një pjesë e spitaleve kanë qenë mbyllur për shkak të frikës, edhe i treti, grevë në kulm të epidemisë, që është e parashikueshme. Me bo grevë në ditë sudit, ajo është krem. Kanë qenë Kombet e Bashkuara në një mandat, që tashmë janë larguar. Nuk e di, kanë qenë misionin ndërkombëtar. Tashmë janë larguar. Prandaj, këto kanë qenë disa prej paraleleve që ndoshta mund tërheq me Ebolën. Po tash, edhe e përbashkëta tjetër, është edhe një element shumë i rëndësishëm, cilin e kum pa, se në epidemi tilla, në pandemi tilla, ka vështërsi, ka pengesa në koordinim të cilat janë normale, kur ka pandemi tillë. Ato vështërsi, ato pengesa janë normale në secilin shtet edhe më të zhvilluar në botë. Edhe janë normale edhe në Kosovë. Shohim Italinë. Po. Statistikisht sot edhe Spanjën të prekura masovikisht në numër
për sa i takon rasteve të prekura me këtë virus. Lombardia është një territor mjaft i zhvilluar. Po, më e pasur e Itali, veriu Italisë. Po, shqyqarit vanë. Një element i rëndësishëm është në këto pandemi, është mungesa e koordinimit adekuat, ose mirë po në botën reale, ne jemi në botën reale, në botën ideale ka koordinim perfekt. Në botën reale ka probleme, ka pengesa, ka vështërsi në gjitha nivellet. Mirë po me kalimin e kohës, nëse ka përkushtim të gjithve, atëherë këto mangësi identifikohen edhe shumë shpejt, evitohen edhe do me thonë qofse ke pas ku janë stopat në sistem. Po në sistem edhe i mëson gjatë sistemi. I mëson do me thonë sistemi e te Italia dhe te qasja kineze, mandete qasja tjetër që është ditëve të fundit britanike, ka dallimet ndryshme, veç një detalj për shembull. Në muajin janar, prej Kinës në shtetet e BE-s ka pas 300.000 fluturime. Para mendo. Ka 200 vet, 6 milion njerëz kanë depërtuar. Kina në fillim ka ndërmorë masa drastike, mirë po cilat kanë ndikuar drejt për drejtën e epidemi. Edhe për 2 muaj e ka kontrollu. Trajektoria ka rënë. Trajektoria ka rënë në mënyrë rapide. Në Itali ka probleme me cilat kjo është reflektu në momentin pse nuk i kanë dalë. Dhe me thonë trafikun, mirë po trafik ka posë komplet Evropa. Edhe Italia është ballafaqu me disa sfida tjera, edhe ka disa parakushte tjera të cilat janë tipike për Itali. Mjaft të zhvilluar, me thonë, ka jugu këtej edhe pse po, është vendi prej ekonomive më të zhvilluara në botë, mirë po, është shteti me popullatën më të vjetër në kontinentin e vjetër. Evropa kontinent i vjetër, Italia ka popullatën më të vjetër në Evropë. Sa po janë evidentuar dhe 2 raste në Maltëzi me koronavirus, me COVID-19, njëri nga Podgorica dhe tjetëri nga Ulqini, të moshës 1948 dhe tjetëri 1973. Është diçka e pritshme, për neve klinicistëve dhe profesionistëve shëndetësorë është diçka mbase tashmë po kalojmë në një situatë normale për sa i përket për hapjes së kësaj epidemie dhe nga dalë do të fillojmë të mësohemi edhe me të. Nuk është të thënë që të mësohemi dhe të rrijmë duar kryq, por që të bëjmë të gjithë bashkë dhe që ta përballojmë sa më lehtë që të jetë e mundur. Nëse flasim për sistemet shëndetësore, do doja të kthehesha këtu në Kosovë, Lidvan, epidemitë e tilla i vënë në pa dobësitë e secilit sistem shëndetësor. Pra, e qetë në pa edhe funksionimin e vetë sistemit shëndetësor, po qetë në pa edhe funksionimin e komplet të një shteti në kuptimin administrativ. Organizativ, menaxhues. Dhe mos të harrojmë që këto epidemi nuk është që do të kenë impakt të drejt për drejt vetëm mbi shëndetin individual dhe kolektiv të një vendbanimi ose të një shteti, po do të kenë ndikim të jashtëzakonshëm në të gjitha sferat e jetës. Shohim bursat botërore. Po shohim bursat botërore, ne të merremi vetëm lokalisht për shembull. Që kanë rënë jashtëzakonisht shumë. Ju e pa zotëriun, po apostrofoj edhe një herë, gjitha ato probleme që për 2 minuta arriti të shpërfaq në intervistën e tij, duke filluar nga problemet sociale, nga problemet e furnizimit të personelit shëndetësor me pajisje mbrojtëse personale, nga problemet e mënyrës së menaxhimit dhe kontrollit të vazhduar të këtyre pacientëve dhe nga problemet e menaxhimit të situatës, kuptim që mos ta lënë të përhapet me tutje. Pra, epidemitë e tilla qesin në pa të funksionimin e komplet administratës. Edhe një herë për ta përsëritur. Por pse qesin, doktor, funksionimin e administratës jashtë sistemit në realitetin kosovar, për mu, më lejo ta them se nuk paraqet shumë befasi. Po, shkak që do është ma forcërisht të manifestohet vullneti që administrata të funksionojë ma pavarur nga influenca prej çase dite që është fash rasti i parë s'ki komo morma as me administratë, as me problemet që ki pas, as me hasmëri, as me hesape milionë me partijako politike. Jo, me partijako politike. Tash, ne në Kosovë dhe as ne këtu nuk është koha as të kërkujmë fajtor, as të gjejmë përgjegjës në këtë fazë. Po të ballafaqohemi. Tani është koha të ballafaqohemi dhe ta përballojmë situatën. Ka kohë që profesionistët, sidomos ne mjekët klinicistë, dikun nga fundi i janarit ose fillimi i shkurtit, kur kemi filluar paraqitimin në mediat publike, që kemi bërë thirrje për masa parandaluese dhe për përgatitjen e sistemit për të përballuar një epidemi të tillë, sepse kemi ditur fare mirë
duke parë për hapjen e shpejtë të kësaj epidemie dhe rrjedhën se një ditë do të vijë edhe në Kosovë. Dhe është edhe një gjë tjetër kur flasim për funksionim të sistemeve. Sado që ti përgatitesh mirë, kur them te kam fjalën një shtet ose një sistem. Sado që përgatitesh mirë dhe mendon se me letra je mirë, pastaj kur futesh direkt në problem e shef se çka të mungon dhe ku ke gabu dhe çka është. Dhe edhe epidemitë e tilla të përhapjes në Evropë, mos harrojmë, nga viti 2019 kanë kalu gati pothuajse 10 vite, dhe mos harrojmë se kemi ndrrim gjeneratash edhe në menaxhimet e sistemeve gjithandej Evropës, sepse është një periudhë 10 vjeçare. Çka po duhet të them? Bota, sidomos kontinenti i Evropës, nuk është ballafaquar shpesh me epidemi të tilla. Nëse përjashtojmë epideminë e gripit të derit në vitin 2009-2010, ka bukur kohë përpara që s'është manifestuar ndonjë epidemi e madhe, të paktën për gjeneratat që tani menaxhojnë me këto sisteme. Dhe është e ditur shkencëresht se njerëzit më së shumti dhe sistemet mësojnë duke punuar. Por jo që jeni brenda sistemit, brenda maqinës aty, i dini paka shumë ku janë... Që një shembull, Ridvan, ku janë plusat, ku janë minusat, ku janë... Edhe jam i vëmendshëm që politika në këtë vend... Ridvan, që dhe politika bën punën e vetë, s'podumi është lika politika. Jo, ka politika, po që vish një shembull, mund të lidh me këta që e tha edhe Valbur, një dhune që e përmenda ma herët. Mbram isha me një emision në T7, edhe ma vonë e poshtë në Shqipëri, në Top Channel, miku im, shoku im i vjetër, Plum Pipero, ishte një lajmërim i liderës opozitare. Dhe ishte një farsulmi frontal. I liderës? Të opozitës në Shqipëri. Gruaja e Ilir Metës. Po, kontrasti tjetër, edhe në qatë emision ku isha une, u larmru ish ministri i shëndetësisë. U larmru ish ministri. Vokacion parodek aty me ato, jo më të në parodek, po ajo ndikon keq. Po, dhe me thonë, kontrasti tjetër, edhe në qatë emision, ishte edhe ish ministri i shëndetësisë, po, qasit krejt tjetër. Njërë, absolutisht, do të ketë krejt qasit tjetër. Janë krejt bashkë, edhe që kjo është pozitive. Se pëse na me Shqipërinë i brum jemi, po... Nuk është çështja që ne t'japim një mesazh se do të qëndrojmë bashkë, po me të vërtet do të qëndrojmë të gjithë bashkë në këtë situatë. Shikoni, gripi nuk po i pyet, as aje politikan, as aje... As a kemu mjeku jashta. A kemu mjeku jashta, po të. Ne duhet të qëndrojmë këmbë në tokë, ta shohim situatën reale në të cilën jemi, dhe në bazë të parashikimeve që kemi bërë për epideminë e mundshme në nivel vendi, të merremi me trajtimin e saj. Çka na duhet tash? Na duhet sa më betejë bëhet në 2-3 fusha. Më fal, doktor. Regjia ma vendos në dalje sinjalin e presidentit të Republikës Kosovës, ashtu që në mënyrë që ta shohim kur del aty, ta kalojmë sinjal. Vazhdo, doktor. Për mendimin tonë si profesionist, ka shumë fusha në të cilat adresohet tash lufta kundër këtij virusi, por 3 janë kryesoret. Në një puna në teren. Puna në teren që nënkupton një koordinim dhe një funksionim perfekt të ekipeve shëndetësore, epidemiologjike dhe qendrat mjekësisë familjare bashkë me rritjen e ndërgjegjësimit të qytetarëve për të identifikuar sa më shpejt që të jetë mundur rastet infektuara. T'jeni të bindur që vetëm një ditë, nëse zbulohet një rast më herët, parandalon përhapjen e smundjes në 10 persona të tjerë. Pra sa më herët të identifikohet dhe të zbulohen rastet. Kjo është në një. Çështja tjetër është pajisja e të gjithë personelit shëndetësor me pajisje mbrojtje personale. Personeli shëndetësor duhet të jetë i sigurt në detektimin, në zbulimin dhe në trajtimin e personave, qofshin ata dyshim, qofshin ata të smur ose të konfirmuar me koronavirus, dhe betejë e tretë është përgatitja sa më e mirë e trajtimit të rasteve që do të manifestojnë forma të rënda. Në këtë mënyrë ne mund të arrumbullaksojmë, si me thonat, trekantshin e menaxhimit të situatës, me të cilën mendoj se Kosova mund të dali me pasoja sa më të vogla. Ne do të shfrytëzojmë edhe një gjë një situatë është tjetër. Edhe një gjë. Regjia, ju lutem ndajeni, ju sugjeroj ekranin në dysh, në këto studio dhe atje ta shohim drejt për drejt paraqitjen e nëse do të dalë presidenti i Republikës, po. Krahasuar edhe një çështje që doja të përmendja. Ne duhet të shfrytëzojmë edhe disa përparësi që i kemi si shtet. Jemi territori i vogël. Kemi lidhje ta shtuvi shpreh edhe para fisnore. Gjysma e kombit tonë është jashtë, ndoshta edhe nga ky emision do të ishte mirë
Fatkesisht ju bëjmë tire që të mos vinë në Kosovë, po thamë. Jo, Fatkesisht, dy për shkak këshilla, ne si situatës... profesionistë kemi dy këshilla për qytetarët tanë nëse doni të japin mesazh të Po. qartë. Kanë dy mundësi për të kontribuar parandalimit të përhapjes së infeksionit, të qëndrojnë në vendet e tyre, për dhe atje të jenë të kujdesshëm, se tashmë epidemia po merr përmasa të përshkallëzimit në Evropë. Ne në Itali, gjatë ditës së djeshme, kemi 3500 raste të reja të konfirmuara. Në Gjermani, në Spanjë kemi 2000 raste të reja. Në Francë, Gjermani dhe Zvicër pashtu është afruar në 1000 raste të reja në ditë, dhe mbase ky trend mund të vazhdojë disa ditë për të arritur pikun në këto shtete. Pra të qëndrojnë në shtetet ku janë dhe të respektojnë këshilla dhe rekomandimet që japin autoritetet shëndetësore atyre vendeve, po. Pra të kenë sa më pak dalje. Ideja është të mos vi në Kosovë dhe nëse vi në Kosovë, për shkakun e thjeshtë sepse ndikojnë po. Edhe nëse vi në Kosovë, këshilla jonë është që nëse vinë të qëndrojnë pastaj në shtëpitë e tyre, ose nëse shteti ka vendosur të karantinohen, po të vetë izolohen. Pra do të jenë shumë të ndërgjegjshëm dhe shumë të përgjegjshëm, ose nëse shteti të vendos pastaj që t'i mbajë për 2 javë të periudhë kohore në lokacione të saktuara që po i quajnë karantinozë dhe që s'm pëlqen kështu si emër. Po desha të ndalem te përparësitë që Kosova duhet të shfrytëzoj për sa i përket këto lidhje. Cilat janë ato përparësi? Këto lidhje na ndihmojnë për zbulim sa më të shpejtë identifikimit. Çka duhet them këto? Nëse dikush një familjar kupton që një familjar qoftë i lidhjes së afërt, po qoftë edhe i një lidhje më të largët kështu, nuk është si më thoni rendit parë, dytë lidhjes familjare, e kupton se dikënd e ka të infektuar, të lajmëroj autoritetet dhe nëse ka pas kontakt në numrat e telefonit, në numrat e telefonit Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, 280-800 sepse është detyrë e Institutit Shëndetit Publik. 280-800, po. Dhe përparësia tjetër që unë mendoj se do të na ndihmoj për me kalu me pasojat të vogla është mosha e re e popullatës në Kosovë. Mosha e re e popullatës, duke shikuar statistikat botërore, po vrem që ashpërsia e smundjes të moshat e reja nuk është aq e madhe. E manifestuar. Pra personat në moshat të reja e kalojnë smundjen ose dhe infeksione në forma më të lehta. Tash kjo çka na bën? Do të orientojmë pastaj krahas resurseve tona për parandalim. Sepse se një vend ka specifikat edhe demografike, të strukturës. Atëherë të bëjmë përpjekje që të parandalojmë infeksionin të na përhapet te moshat e shtyra, si dhe te personat që kanë smundje kronike, sepse ato është rreziku më i lartë për të manifestuar smundja me forma të rënda dhe mbase edhe për të përfunduar në mënyrë jo të mirë ose edhe me curi fatale. Përparësi për Kosovën është mosha gjenerata e re. Sigurisht. Këto janë disa gjëra që duhet t'i shfrytëzojmë me kujdes. Janë disa gjëra që natyra na i ka falë dhe ne këto resurse duhet t'i shfrytëzojmë. Me qenë se ekziston, jemi në pandemi botnore, po them, në ndikimin e këtij virusi. Do doja nga ju, doktor, edhe të paraqitni edhe analiza në mënyrë që paniku, po them, të mos krenohet, të mos përhapet, edhe kur ndëgjojnë lajme se ky numër mund të rritet në Kosovë, sepse ky virus mund të kalojë nga njëri në tjetrin. Dhe prandaj është më rëndësi ndoshta që ju si specialist fushe të demonstroni rëndësinë e manifestimit të virusi. Mund të rritet numri, nga 19 mund të shkojë në 40, mund të shkojë në 50. Mund të rritet numri është në rritje sepse tash kemi, domethënë, rastet kryesore që janë regjistruar kanë pas lidhje me raste të importuara, mirë po ato njerëz kanë pas kontakt me familjarë dhe numri vjen të rrit. Dhe është e pritshme që do të kemi rritje të numrit, por unë e përmenda në fillim distancën sociale, qëndrimin në shtëpi, shmangjen e kontaktit në mënyrë që të prehet zinxhiri. Edhe një element tjetër shumë i rëndësishëm në këtë fushë me kapacitetet që i kemi, sepse ne duhet të përgatitemi për një periudhë afat mesme ose afat gjatë të ballafaqimit me këtë virus. Një element tjetër shumë i rëndësishëm është prioritizimi. Kjo mund të nënkuptoj me muaj. Mund të nënkuptoj me muaj. Domethënë kinës që ka nevojë 2-3 muaj për me menaxhu 3 muaj e gjys epidemin. Edhe elementi që deshta me përmend është prioritizimi i resurseve. Prioritizimi i resurseve çka nënkupton? Nënkupton që nuk ka nevojë secili qytetari i Kosovës që ka pas kontakt ose kontakt larg me kërku testim në laborator, sepse këto janë testet kushtueshme, edhe duhet ruhet për rastet prioritare. Nuk është turp edhe nuk bën të stigmatizohen edhe ata që jo, s'ka stigmatizim. Po them nga një pjesë e shoqërisë është. Jo, sepse nuk ka stigmatizim sepse nesër secili prej neve mund të bëj
koronavirusin, edhe pse mu stigmatizu. Natyrisht. S'ka stigmatizim. Ashtu siç ka qenë fillim me kinezët. Po mandej prej kinezar në Evropë. Mandej tash filloi në farë thojza stigmatizimi evropianëve. Tash e kemi këtu. Po këtu çdo familje mund me prek. Edhe tash ta stigmatizojmë apo ta ndihmojmë, solidarizohemi, edhe kërkesën që e përmendi kryetari i fshatit, normalisht që duhet solidarizim. Familjar, institucional, shoqëror, i rrethit, edhe me buk, edhe me kujdes shëndetësor, po edhe me çësie institucionale ndaj atij individi. Stigmatizimi, damkosja, është edhe ashtu kështu nuk ka fort në kulturën tonë. Na e kemi pas hanedan solidaritetin edhe afërsinë, edhe këta duhet me mbajt. Është shprehur realisht ky solidaritet. Edhe do me thonë, ashta me kjo pandemi, na i ka hap pak sytë se ka solidariteti edhe ka qasja prej kohës luftës në disa elemente në shtë edhe i kemi harru shpejt. Nëse flasim për kozgjatjen e mundshme të epidemisë në Kosovë, pra duke qëndruar gjithë në temën këtu, janë disa elemente kur bën analiza të tilla statistikore. Po para kësaj më lejoni të përmend edhe një tjetër faktor që mbase mund të jetë favorizues për neve, koha rritjes së virusit në Kosovë. E kemi profesorin këtu mikrobiolog dhe din që me na pas pyet kur po doni mi ora, na kishim thonë ka marsi. Po. Nëse kishim pas patjetër me zgjidhje, s'ka pas alternativë. Pra shumë e rëndësi kjo, faktori kohë. Faktori kohë kur mbërrin virusin në një shtet, është fjala për këto pandemi, sepse për smundje tjera kjo nuk ka rëndësi, pra respiratore, rrugë frymarrës, sepse kemi këtu profesorin e nderuar mikrobiolog dhe ne e dim nga shkencat që shumica e virusëve gjatë pasazhimit, kur kalojnë prej njeriu në njeri, prej një shteti në tjetër shtet, ka fundi ato e hupin atë agresivitetin e tyre. Efektin fillestar. E humbin aftësinë virulente për të shkaktuar smundje të ashpra, për të manifestuar smundje të ashpra. Ndonjëherë fatkeqësisht ndodh edhe kundërta, mund të rrisin agresivitetin, sepse në mjekësi asnjëherë 1 dhe 1 nuk bën 2, por të shpresojmë duke parë edhe përvojat e mëhershme të virusëve të tjerë që ky virus ta ul këtë agresivitet dhe edhe përkundër që mund të kemi numër të madh të infektuarve, të kemi forma më të lehta të smundjes, që pastaj po ashtu na mundson ta kalojmë me lehtë epideminë. Dhe një element tjetër që është shumë e rëndësishëm kozgjatjen e epidemisë, shpesh këtu ka edhe debate mes shkencëtarëve dhe studiuesve. 14 ditë është periudha është gjë tjetër. Tjetër sa është? Çka do të thonë? Më falni, po nuk jam profesionist, do të mundoj. Nga një herë, kozgjatja shkurtër mund të jetë e mirë të pandemitë që kanë format lehta të smundjes, sepse smuren për një herë pjesa më e madhe popullatës. A mund të rikthehet kjo te njëjti pacient? Është gjë tjetër. Për një herë mund të smuren shumica e popullatës dhe të ndërpritet shpejt infeksioni, por kjo pastaj e vën në presion sistemin shëndetësor dhe sistemin administrativ të një shteti për të menaxhuar situatën. Ndonjëherë zgjatja më shumë epidemisë i mundson më lehtë një sistemi shëndetësor ta përballojë, ta menaxhuar më efektshëm. Prandaj gjithmonë këto janë çështje e balancimit dhe nuk janë çështje që shumë ne mund të ndikojmë. Mund të ndikojmë nëse marrim masa parandaluese dhe të kemi numër më të vogël të infektuarve në kohë të shkurtër, sepse kjo pastaj lidhet me kapacitetet e shtretërve të sistemit shëndetësor, me resurset humane tjera. Ministri Vitia sot në një konferencë shtypi, drejt për drejt në 4:30 bazë dite, tha se nga nesër e tutje do të filloj furnizimi me pajisje gjecëse mjekësore për gjithë stafin e punonjësve, për policinë, për gjithë task force-ën që pjesë e këtij angazhimi për ballafaqim me koronavirusin në nivel vendi, për shkak të një kontrate që sapo është nënshkruar dhe që së shpejti pritet furnizimi së paku me pajisjet fillestare të domosdoshme, edhe kjo është lajmi mirë, sikur se plot lajme mirë elementare që janë të domosdoshme për të përballë jo në rënd parë me pacientët të mundshëm të infektuar. Është një gjë mirë dhe ne profesionistëve na gëzon shumë kjo, pa mos na gëzon, sepse ju thash fillim i ofron siguri punëtorit shëndetësor për t'ju qasur pa panik pacientit dhe pa frikën se do ta marrin infeksionin. Shikoni gjitha këto që po i diskutojmë dhe gjithë këto punë të rëndë që e ka rëndësinë e vet. Po mos harrojmë se ka mjek që ne në këto momente po flasim dhe janë gjysmë metrë, 30 cm afër pacientit, duke ekzaminuar, mbase duke marrë strishën e grypës. Pa masa mbrojtëse. Jo, nuk po them pa masa mbrojtëse. Po edhe përkundër masave mbrojtëse që i merr, nuk do të thotë që jeni të sigurt 100%, sepse për të kthyer te përhapja e virusit, nuk do të thotë që ju do ta merrni virusin që në kontaktin e parë me një person të infektuar. Ajo varet nga dy elemente shumë të rëndësishme, nga afërsia që keni me burimin e infeksionit, burimi i infeksionit këtë rast është njeriu i smurt, dhe nga kozgjatja e këtij kontakti.
Ndryshe është të qëndrosh 5 minuta ose 2 minuta dhe ndryshe është të qëndrosh 15 minuta për të egzaminu një pacient, ose për t'ja marrë tensionin e gjakut, ose për t'ja marrë analizat, ose edhe për t'ja dhënë terapin. Dhe këtë e bëjnë kolegët tanë infektologë. Dhe ata janë më të rrezikuarit, po hjek modestin, por ata punëtor atje meritojnë një motivim të skajshëm për punën që bëjnë të palodhshme dhe një vlerësim të pashashëm. Duke mos më hu punën as një personeli shëndetësor gjithandej në teren. Edhe të mjekët e emergjencës janë në vijën e parë të frontit, edhe kolegët nga spitali mushklive, edhe ata nga pediatria, sepse jemi në kohën e sezonës së gripit sezonal dhe shpesh këto mund të përzihen. E kanë simptomatologjinë ngjashme, e kanë edhe mënyrën e transmetimit të ngjashëm dhe është e vështirë nga aspekti klinik të dallohet se një person e ka një grip zakonshëm ose ka një COVID ose mbase mund ta ketë një smundje tjetër krejt që manifestohet me temperaturë të lartë. Prandaj sigurimi i pajisjeve mbrojtje personale është një gjë e mirë dhe është një gjë që punëtorët shëndetësor bën shumë të sigurt dhe më kompetent për ta kryer punën e tyre. Edhe pacienti do të dihet shumë i sigurt kur e sheh një mjek që është i pajisur dhe din që ai është i përgatitur. Vetë izolimi në për shtëpi, durimi mbi gjitha njerëzve që të mos manifestojnë daljen e publik në masa do të ishte shumë i domosdoshëm. Sipas uzimeve tuaja, po. Po, ju bashkan gjitë në dhone përshëndetje Zvalbonit, unë po i përshëndes tjerët, që edhe po ashtu, edhe punëtorët e Institutit Kombëtar Shëndetësisë Publike, edhe mikrobiolog që janë vitë partë frontit me laboranta. Të gjithë, po, vami po na dhe ma shumë të shtëpia jona, po, që është sigurisht. Që eksperiencë është për ju kjo, profesor Raka? Çfarë aspekti po mendon? Në aspektin profesional. Në aspektin profesional, çdo pandemi. Që eksperiencë është kjo dhe të flasim objektivisht. Ballafaqimin edhe të shtetit me këto, përpos juve që jeni në vijën e partë, edhe atyre që marrin vendime për të krijuar rrethana që mirë menaxhimi të vret, ndoshta më mirë. Fatkeqësisht, çdo epidemi, çdo pandemi që merr jetë njerëzish, është momentum për punëtor shëndetësor me mësu diçka të re, edhe gjithmonë, për shembull, përvoja në Afrikë ka qenë përvojë jetësore. Përvoja këtu, po ashtu përvojë për secilin profesionist shëndetësor, në të gjitha nivelet, mëson diçka nga menaxhimi, nga problemi, nga ballafaqimi me përditshmëri. Ajo është eksperiencë, është e jashtëzakonshme. Kurse sa i përket institucioneve shtetërore, adresimit, na vetë një pjesë e institucionit, na valvonin klinikë infektive, unë në institut, na jemi pjesë e përditshmërisë që aty, i dim gjitha hallet, i dim gjitha problemet, mirë po poenta është që ti adresojmë edhe ti, sa ma mirë, ti luftojmë problemet me cilat dalim ballë. E kuptoj që sotë ndoshta nuk është rasti të flasmi me atë vokacionin e analizës që përdhën qëndrim, po thëmë, kritik sepse jo, s'ka për qëndrim kritik, edhe pse ka si njerëz që edhe në këtë kohë e kuptoj që nuk është për lavdata maksimale kështu, po Ridvan veç edhe diçka. Ta kalojmë këtë epidemi. Ta kalojmë këtë epidemi dhe pastaj ta na mbërrodhin, po analiza ka me pas sa dush, edhe nga unë personalisht po foli tash. Unë i sulmoj problemin, edhe identifikoj mas pari prej vetit, se unë s'ka njeri, se cili ka gabime. Edhe në situata tilla, shpesh herë kene me morë vendime që janë dytë këshia me morë vendimin cili është e keqa ma e vogël. Pa vendimare nuk bën? Nuk bën pa vendimare, edhe në situata tilla është shumë normale që ndonjë vendim që e ke marrë në herë ka me dalë gabim. Një element tjetër shumë i rëndësishëm që nuk e ka thamë fillim, e Valboni e përmendi, që kjo është virus i ri të cilin nuk e njohim mirë. Çdo ditë ka informata të reja. Kur ki çdo ditë informata të reja, atëherë deklaratat që i kemi dhonë na, edhe Valboni, të cilat janë bazu, do me thonë kanë evidencë shkencore, në faktet aktuale, mas një 2-3 javë ose mas një muji, kanë me dalë gabim, pëllumtimit shkencore ka dalë se qëto e keni pas gabim. Rreth kësaj një kronike shkurtër e përgatitur nga ekipi i redakcisë së lajmeve ndërkombëtare, që flet për studimin që kanë bërë në Australi lidhur me koronavirusin COVID-19. Ju lutem ta transmetojmë këtë kronik dhe kthehemi në studio. Shkencëtarët në Australi thonë se ata kanë identifikuar se si sistemi imunitar lufton virusin COVID-19. Hulumtimi i tyre i botuar në revistën Nature Medicine të martën
tregon se njerëzit po shërohen nga virusi i ri si ata nga gripi i zakonshëm. Përcaktimi se cilat qeliza imune po shfaqen në shërimin ndaj Covidit duhet të ndihmojnë gjithashtu në zhvillimin e vaksinave, thonë ekspertët. Ky zbulim është i rëndësishëm sepse është hera e parë kur ne me të vërtet po kuptojnë se si sistemi ynë imunitar lufton koronavirusin e ri, thot bashautorja e studimit, profesoresha Catherine Kazerka, hulumtimi i Institutit për Infeksion dhe Imunitet Peter Doherty në Melbourne është vlerësuar edhe nga ekspertët e tjerë, të cilët e kanë quajtur atë një përparim të rëndësishëm. Shumë njerëz janë rikuperuar nga COVID-19, që do të thotë se dihej se sistemi ynë imunitar mund të luftojë me sukses virusin. Por për herë të parë hulumtimi identifikoi 4 lloje të qelizave imune që luftojnë COVID-19. Ato u vëzhguan tek një paciente kineze e cila kishte simptoma të buta deri në mesatare dhe pa probleme të mëparshme shëndetësore. Gruaja 47 vjeçare nga Wuhani i Kinës ishte paraqitur në spital në Australi dhe u shërua brenda 14 ditëve. 3 ditë para se gruaja të fillonte të përmirësohej, qelizat specifike ishin vrejtur në rrjedhën e saj të gjakut. Sipas shkencëtarëve, edhe në pacientët me grip, këto qeliza të njëjta shfaqen rreth kësaj kohe para shërimit. Tani hapi tjetër për shkencëtarët është të gjejnë se pse reagimi imunitar ishte më i dobët në rastet më të këqija. Një kronike realizuar të ndëruar shikues nga kolegët e redaksisë së lajmeve ndërkombëtare, nga kolegu Dardani, ende ndodhet siç thatë edhe ju profesor në fazën e testimit, në fazën e analiza me ato se me çfarë në të vërtetë po përballemi. Një segment ishte imuniteti. Imuniteti si faktor i rëndësishëm tek studimi që kanë arritur së paku jo përfundimtar, po të kjo pjesë e studimit, doktor. Po gjithsesi, nëse e mposht virusin, nëse e ki përballu smundjen, aty edhe imuniteti është element që të ka ndihmu. Mirë po procesi, prapa kësaj pasqyre ose prapa kësaj perdeje, kërkon ende shumë kohë për të detajizuar. Ky hulumtim që e pam tani, flet për imunitetin, mirë po që është bote një pacientin. Nevojën hulumtime klinike afatgjate, minimumi është diku 3 deri 6 muaj. 3 deri në 6 muaj hulumtime klinike të rastit, edhe në një numër shumë matë ose se sot e një pacient. Në Amerikë kanë filluar edhe të vaksinohen vullnetarisht njerëz me një lloj vaksine, nuk e di, është një gjë tjetër. Ajo ndihmon në zbulimin e vaksinës dhe për të parë efektet e vaksinës sa do të veproj apo jo. Po nëse kisha mundur vetëm pak nga pikpamja profesionale, shkencore dhe ballafaqimit me duke mos dashur ta rëndoj shumë emisionin me terma shkencor pasi drejtohemi publikut të gjerë. Më lejoni veç them që në mjekësi dihet, ajo që është më themelore, se ekzistojnë 2 lloje imuniteti, imuniteti humoral dhe ai qelizor në përgjithësi, pra 2 sistemet më të mëdha imunitare, se secili prej tyre është përgjegjës për ta luftuar një infeksion të shkaktuar nga një grup i mikroorganizmave. Imuniteti qelizor është ai i pari në vijën e frontit, i pari që lufton smundjet e shkaktuara nga viruset, dhe kështu do duhet të ishte mbase edhe me këtë virus. Dhe është një gjë tjetër që ende nuk dihet me saktësi se veprimet e dëmshme të cilat po ndodhen në mushkëri, sepse së pari po i sulmon virusi mushkërit, janë direkt të shkaktuara nga veprimi, ne themi citopatogenetik i mushkërive, e i virusit në mushkëri, pra ato veprimet të dëmshme, ai dëmtimi i mushkërive është veprim direkt i virusit, apo ndonjëherë mund të lidhet edhe reagimi i imunitetit, sepse ne dim për shembull të influencat e gripi derit në një numër të caktuar të rasteve, po edhe të smundje virale të tjera që sulmojnë organe të tjera, ndonjëherë edhe reagimi i tepërt të imunitetit shkakton dëm. Pse? Sepse organizmi kundër efekt, duke krijuar antitrupat, pra mbrojtjen kundër virusit, ata antitrupa pastaj fillojnë ta dëmtojnë edhe indin e vet, edhe organet e veta, dhe në këtë mënyrë atëherë problemi bëhet shumë më i madh për ta menaxhuar smundjen. Unë këtu e dëgjova me mjaft kujdes, po veç 2 elemente arrita ti kapi, është me siguri informate përgjithshme. Elementi i parë ishte që kanë vrejt 4 lloj qelizash të reja te ky pacient që është shëru, po nuk e dëgjuam se cilat janë ato qeliza. Dhe sigurisht se ne do të hulumtojmë është lajm botëror sigurisht do të fillojmë më shumë, dhe fakti tjetër ishte se 3 ditë para shërimit këto 4 lloj qelizash janë vrejt në qarkullimin e gjakut, që mbase këto mund të kenë ndihmuar në shërimin e pacientes, por gjithsesi është lajm i mirë dhe është
shpresë dhënës për ta kuptuar se Faktori çka ko ndodh me sistemin ato imunitar. që arrit ata kuptoj nga juve është shumë i rëndësishëm. Shumë i rëndësishëm. Jemi edhe në mujt në rritjes së temperaturave, ndoshta mund të temperaturata dhe ta marginalizojnë këto. Përpara se të vijoj, do doja kryetarin në një prej komunave, profesor Aka, që është e izoluar, ajo e Vitis. Komunë kjo nga e cila vinë 7 pacient realisht të infektuar, të një familje me virusin korona. Përshëndetje, kryetar Haliti. Përshëndetje, kryetar. Përshëndetje. Se nuk ju ndëgjova mirë nga studio këtu edhe nga komunikimi. Ne sapo pa ma herët në nisjet e emisionit se 2 pacientët realisht burë e grua të infektuar me virusin korona janë tashme në Stubull. Dhe ishin të gëzuar të mase se nuk kanë asnjë gjë dhe bën thirrje në fakt që të mos ketë panik, të ketë kujdes po panik mos të ketë një që kjo pastaj edhe të manifestohet edhe me traumë ndoshta shoqërore. Ma thuj kryetar, si qëndron gjendja sot në komunën e Vitis, sa i takon furnizimit të qendrave kryesore të mjekësisë familjare, apo mund t'i ofroni shërbimet e duhura për njerëz që kanë nevojë atje? Më lejo të përshëndes doktor Valburin dhe doktor Lulin, spore jam 2 profesionalistë vërtet, cilët na kanë vizituar, na kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë këtë situatë ta t'i kalojmë, për shkak se komuna e Vitinës ka qenë komuna e porë e prekun pas orës pacientit të rezultuar me koronavirus nga Italia, i fshatit Stubull. Natyrisht se sot jemi më të relaksuar pas orës 2 pacientëve, për shkak se një panik që është kriju, cilën ekspertët shumë mirë, edhe doktor Valbuni, edhe doktor Luli, edhe profesor Saliu, e kanë spjegu se përqindja e vdekshmërisë është shumë e vogël nga koronavirusi, megjithatë panika ka qenë e madhe, prandaj rosti lirimi këtyre 2 pacientëve nga Stublla psikologjikisht kanë ndikuar jashtëzakonisht pozitiv komunën e Vitinës. Ne po mundohemi me mbajt situatën qetë. Kemi qenë kontakt drejt për drejt me qytetarët, na kanë ndihmuar qytetarët jashtëzakonisht shumë, sidomos zbatimin e rregullave që ka vendosur qeveria qendrore, ministri dikastert përkas dhe komuna natyrisht me specifikat e veta, në koordinim me fshatin, me kryetarin e fshatit, me gjithë aktorët atje në fshat që kanë ndrujt vërtet një situatë qetë dhe me izolimin edhe të njerëzve që kanë qenë kontakt me pacientët dhe pacientët e tjerë, natyrisht familjes, për shkak se pacienti që ka ardhur nga Italia ka ardhur bashkë me bashkëshortën dhe ka qëndruar bashkë me familjen, ka frekuentuar edhe fshatin, prandaj gjithë ata që janë identifikuar, janë vetë izoluar, na kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë, por ato nuk kemi zgjerim të tjerëve, edhe pse është e mundur dhe presmi do të jemi të përgatitur, për shkak se ne është dosht jemi të përgatitur edhe kur ka koronavirusi në Evropë, gjithashtu të shtetet fqinje, po tash sidomos kur e kemi në Kosovë dhe kemi në Vitinë, natyrisht se përgjegjësia dhe sjellja jonë ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë dhe duhet të ndryshojë edhe përgjegjësia institucionale, edhe nivelit komunal edhe nivelit shtetëror. Kryetar, mi thuaj 3-4 kërkesat imediate që ka komuna për sa i takon, veç mas stafit të shërbimit mjekësor. Janë nevoja imediate furnizimi me pajisje mbrojtëse, me veshje mbrojtëse, veshmbuthje mbrojtëse me dorza, me moska, me material shëndetësor, sidomos me borna esenciale, një kompletim, edhe më i madh se asaj që kemi edhe mi furnizuar me forcat vetanoke komunale, por shkak se dikastert qendrore në mendoj se është dosh me reflektuar këtë kuptim, edhe komunat që kanë futur në karantinë mi ndihmuan shumë komponentë, edhe në komponentë shëndetësore, edhe në komponentë furnizuese edhe me artikuj ushqimor, për shkak se ne kemi mbi 50.000 banor duke jetuar në Vitinë 43 fshatna dhe kemi edhe një problem tjetër, deficitin të komponentave shëndetësisë dhe gjithashtu një izolim dyfisht. Nëse më lejon Ridvan, po duam të shpjegoj se kjo është tepër me rëndësi. Është fut Vitina në karantinë me 43 fshatna me një vendim qeverisë
ndërsa nuk është fut komuna Kllokutit e cila gjendet mes të Vitinjës. Dhe tash kemi në izolim dy fish të Vitinjës dhe qarkullimi brenda komunës të Vitinjës, i cili është i lejuar sipas vendimit të qeverisë për furnizime, natyrisht duke i respektuar rregullat edhe rujtjen e asaj distancës sociale që e përmendi doktor Luli, po edhe edhe respektimi rregullave tjera, po furnizimi me artikuj ushqimor, furnizimi me borna dhe sidomos qarkullimi njerëzve që do të jenë detyrë i komponentës shëndetësore, i bornatorëve dhe atyre që furnizojnë i marketeve, nuk është i mundur me një izolim dy fesht edhe komunë Kllokutit. Kryetar Haliti, Vitinja me Kllokutin, edhe ata janë të rrezikuar për koronavirusit. Kryetar Haliti, ministri i shëndetësisë thot sot në një konferencë për media tha se nga nesër e tutje do të furnizojnë të gjitha komunat e Kosovës veç mas ato që janë të shpallura në izolim, në karantinë, me të gjitha pajisjet e domosdoshme në mënyrë që Ridvana, band kthejme edhe njerë të temas për shkak se ti e një gjeografin e Namërovës. Kllokuti është mes të Vitinjës, bile gjeografikisht është më afër Stublës. Ata nuk janë fut në karantinë, është fut Vitinja dhe tash ne kemi izolim dy fesht. Prandaj na pengon funksionimin vital të jetës qytetare, në furnizimin e tyre me artikuj, në punë emergjente që duhet me krye e tjera. Prandaj Policia regionale, policia komunës, i zbaton urdhnat e vendimet e qeverisë, duhet në këtë drejtim ta rishikon vendimin qeveria, ose ta fut edhe komunën e Kllokutit në karantinë, në mënyrë që izolimi dy fish të jeket për kufit administrativ të Vitinjës në Budrik me Gilonin, në Ramjan me Ferizojnë dhe në Begros me Kaçanikun të respektuhet në mënyrë që qarkullimi brenda të jetë funksional. Besoj kryetar Halitit që do ta marrin në konsiderat, me qenë se je kryetar komune dhe këtë analizën tuaj do ta marrin parasysh organet se gjitha vendimarrjet çdo kohë nuk mund të jenë ndoshta krejt të mira në rrethona emergjente. Besoj që do ta marrin, nuk po duhet flas nga pikpamja si zëdhënësi i tyre, por ndoshta do ta marrin edhe në konsiderat këtë shqetësim të kryetarit të Vitis, të juaj personalisht. Nuk është shqetësim vetëm i im, është shqetësim i bizneseve, është shqetësim i qytetarëve, është shqetësim i atyre që kanë nevojë me shkute për punës industrial i Grurit në Tërpez që do të me kalu nëpër komunë Kllokutit. Po prandaj thash, shpresoj që do ta marrin parasysh ndoshta kryetar Haliti këtë reagim tuaj, këtë kërkesë tuaj, këtë sugjerim tuaj. Ndryshe komuna e Vitinjës ka bërë gjitha detyrat, doktor Luli na ka vizituar, komiteti emergjent ka funksionuar shkëlqyeshëm, ka bashkëpunuar horizontalisht me gjithë kompetentët, me gjithë sektorët, me emergjencën, me komponentën shëndetësore, me mbrojtjen dhe kontrollin, inspeksionin, por me respektu vendimet të qeverisë dhe vendimet komunale. Kryetar Haliti, të falenderoj për kohën, durimin që kishte t'jesh me ne në këto orë të vona të natës, drejt për drejt në televizionin publik për një temë kaq jetike për njerëz. Faleminderit shumë. Përshëndetje edhe për juve, Ridvan. Do të vijojmë, janë shqetësime të një kryetari që kanë bëjnë, sidomos të pjesa juve, sa i përket furnizimit me... Ju keni qenë atje, keni pa gjendin, po do doja... Është e vërtet, ato që thamë bashkarisht dhe konstatum që një epidemi qëtë në pa shumë sfida të menaxhimit të situatës dhe qëtë në pa shumë probleme, pa dashur të ndalem të gjitha ato, ne e kuptojmë mjaft mirë edhe komunën e Vitis edhe të tjerat, me gjithat nuk jemi shumë kompetent dhe s'kemi fuqi për të zgjidhur ato, po në aspektin profesional sigurisht se jemi kompetent për të ndihmuar edhe me këshilla dhe me rekomandime dhe për diskutu, po me qenë se i kushtohet këtij infeksioni, kësaj pandemie dhe mbase më tepër personave të infektuar, do të kisha dashur të qëndrojmë mjaft të fokusuam në këtë temë. Për shembull, për mu, derisa po dëgjoj kryetarin e Vitis, më ran ndërmend edhe komuna Malishevës, kur e përmend atë çfarë përvoja është. Për shembull, e Klinës, gjithsesi nuk po nënvlerësoj të tjerat, po përmendi për një arsye komunë e Malishevës. Është komunë e cila është ballafaquar vite me radhë me epideminë e etheve hemorragjike. Të rrishrave. Dhe ata pacient vim po ashtu në klinikën tonë, edhe mu, edhe profesor Lulit na ka rrallë gjatë tyre viteve disa herë të vizitojmë atë komunë të Malishevës gjatë kohës epidemisë së etheve hemorragjike. Dhe a dini si është ajo ndjenja kur ti si qytetar i një vend banimi, i një fshati qyteti nuk guxon të dalësh në oborrin tënd as për ta marrë një pemë mbase as për ta kosit barin. Është një gjë
është një gjë shumë e vështirë për të përballuar. Prandaj, mbase do ta kalojnë më lehtë se komunat e tjera me qenë se mund të kenë një përvojë në menaxhimin e tyre. Pra secila epidemi është një lloj mësimi, është një lloj përvoje që në rastet e tjera të reagojmë më mirë dhe të kalojmë më lehtë. Ndoshta për të kthyer edhe një herë te çështja e koronavirusit. Po, ndoshta do të ishte mirë, se unë jam shumë i sigurt që të gjithë familjarët, po dhe pacientët që janë të shtrirë në klinikën infektive, duan të dëgjojnë mbase edhe për mënyrën e trajtimit të këtyre pacientëve dhe sa jemi të përgatitur për të trajtuar këta pacientë. Do doja të vijoni me këtë lloj vlerësimi. Edhe mbi këtë këshillë që ma dha, po patjetër po. Po, faleminderit. Atëherë t'ju them që të gjithë këta pacientë që janë pranuar në klinikën infektive që nga 13 shkurti kur është paraqitur rasti i parë, ne si klinikë infektive edhe para kësaj kohe, dikun nga data 24 shkurt kemi filluar të adaptojmë dhe të riorganizojmë punën në klinikë infektive duke parë rrjedhën e epidemisë dhe kemi bërë me kapacitetet tona përgatitjet e nevojshme, kemi përcjell rekomandimet e OBSH-s edhe për parandalim, po edhe rekomandimet e studiuesve të tjerë për të trajtimin e këtyre personave. Jemi mjaft mirë të furnizuar për sa i përket terapisë simptomatike, sepse në pjesën më të madhe të rasteve këta pacientë do të trajtohen me infuzione, konkretisht do t'japin tretje infuzive, pastaj analgjetik për të qetësuar dhimbjen, antipiretik bana kundër temperaturës, si dhe bana antitosik i themi ne për të qetësuar kollën. Dhe do t'japim dhe antibiotik të caktuar për të parandaluar infeksionet sekondare ose edhe për të shëruar ato nëse veç janë paraqitur infeksionet sekondare, sepse një element më rëndësi të infeksionet i terapisë aktuale. Ndërkësh te format më të rënda, ata të cilët kanë ndëlikime në mushkëri, pra që zhvillojnë pneumoni të rënda, ne qysh tani kemi filluar të japim edhe antiviral të caktuar. Kemi në dispozicion një barë antivirale që quhet lopinavir, ritonavir, një kombinim që jepet për të smurë të tjerë, po që kemi në dispozicion dhe të cilin po japim. A keni mjaftueshëm? Tani për tani po, ne kemi bërë planifikimin dhe kërkesën e ministri që të na furnizoj me sasi tjetër të këtij bari, po është një bar i cili po jepet mjaft më të madhe edhe në Itali, jemi edhe në Sloveni, edhe në Austri duke që është përdor dhe jemi në kontakt të vazhdueshëm me kolegët tonë infektolog në Tiranë që pashtu janë duke përdorur edhe atë. Kështu që edhe pacientët tonë do të trajtohen njësoj sikurse pacientët në shtetet e tjera për sa i përket banave antivirale. Unë nuk du këtu të krijoj iluzione se ky është bari i zgjedhjes dhe do të bëjmë mrekulli, sepse bota deri më tani pothuajse nuk ka mund të gjej barë specifik ndaj asnjë virusi. Ka barna që veprojnë pak më shumë ose pak më pak ndaj virusëve të caktuar, por për ta sulmuar në mënyrë direkte nuk ka barna, megjithatë janë këto barna që të paktën e frenojnë shumimin e virusit, pra e parandalojnë mënyrën e shpejtë të shumimit të virusit dhe japin organizmit imunitetit mbase që ta luftojnë më lehtë këtë infekcion. Kjo është një prej teorive se si veprojnë, pra në një mënyrë mund të arrijnë mbase edhe të mbysin disa virus në organizëm, por janë banat e cilat sigurisht se në të ardhmen disa vite më vonë do të ketë studime, ka studime edhe për bana tjera, në shtetet tjera duke përdorur bana tjera. Këto janë disa është edhe një barë tjetër klorokin që ne nuk e kemi, po që kemi bë kërkesë dhe kemi futur si parashikim që mund të trajtojmë pacientët. Janë edhe 2-3 bana tjera që janë më të shpeshta duke u përdorur, që ne besoj se do të furnizohemi. Ka edhe fabrika apo kompani të jashtit që dëshirojnë një sasi basë dhe ta donojnë, ta japin donacion për pacientët që trajtojnë. Ishte sot në konferencë ta, organizata botërore e shëndetësisë mbi disa milion euro donacion Kosovës. Ministri e konfirmoi. Po, është një gjë shumë e mirë. Dhe në base do të shfrytëzohen një pjesë në base edhe për të qëllim që të blenë edhe banat të caktuar edhe për pajisje edhe për nevojat e tjera për ta përballuar në tërësi këtë epidemi. Ne presim çfarë do ndihme sepse prej bazës u po do në deshta prapë më kthyn bazë te popullit e Vitia, te komuna e Vitis, sonte kryetari duke shumë e qetë se natën e parë. Edhe gjithsesi e mbështes edhe e kuptoj shqetësimin e tij, sepse komunat që fillimisht kanë qenë të izoluara, unë mendoj se kanë nevojë mas tepërmi për ndihmë. Për vëmendje, të gjitha llojeve. Prandaj është plotësisht e arsyeshme kërkesa e kryetarit, që ne përshëndes me komplet ekipën e vet. Ju përshëndet edhe juve që keni qenë prezent atje për të ushtruar kujdes maksimal dhe për të parë nevojat reale të gjithë
sektorve shëndetësor atje. Kemi në lidhje të drejt për drejt nga klinika infektive, tash doktor Valbon, gazetarën tonë, ne jemi në emision të drejt për t'i bërë një përditësim të situatës, nëse ka përditësim, kolegen Elmina Osmani. Mirë mbrëma, përshëndetje kolege. Përshëndetje edhe për juve Ridvan, mysafirët dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit Kosovës. Kemi numrit përditësim të informatave më të fundit nga klinika apo jo? Që thot gjendja tash? Është ora 21:20. Nëse zgaboj, po. Po Ridvan, sa i përket numrit të prekurve me virusin COVID-19 apo si që është i njohur si koronavirusi, numri vazhdon të jetë i njëjtë, do me thënë është 19 ka arrit në nivel të Kosovës. Këtu në klinikën infektive, pranë qendrës klinike universitare të Kosovës, janë duke u trajtuar 13 pacient. Në fakt, 12 është numri i të prekurve, ndërsa i 13 si pas drejtoreshës së klinikës infektive zonjës Lindite Ajazaj, Berisha, personi i 13, do me thënë, është përcjellësja e bashkëshortit, e cila është e prekur nga virusi, por nuk ka nevoj për të hospitalizuar, mirë po që po qëndron në karantinë së bashku me bashkëshortin e saj. Gjendja si pas drejtoreshës është stabile, ajo nuk pati kohë të dalë përsëri të kyqet këtu në lidhje të drejt për drejt, për shkak se është duke u marrë me pacient, sepse në ndërkohë ne kemi parë gjatë qëndrimit këtu për rreth 2 orë, kemi parë se në çdo kohë pas kohe po vinë qytetarë të cilët duan të bëjnë teste, domethënë për këtë virus, se a janë të prekur apo jo nga virusi korona tashmë. Gjendja, siç e tham edhe më herët, gjendja e pacientëve është stabile, dhe drejtoresha ka thënë se nuk ka asnjë pacient që është në gjendje shumë të rëndë shëndetësore sa i përket këtij virusi. Po Elmina, të falenderoj shumë për këtë kohë që ishe atje, mbi 2 orë, edhe në lajme qendrore ishe, dhe deri tani për të bërë përpjekje që përditësimi informatave të ndodhë në kohë reale në transmitim të drejt për drejt. Faleminderit shumë. Ju dhe kamermanit i cili ndodhët me ju dhe kushtrimit. Kam një pyetje të thjeshtë. Analizat a bën vetëm në Prishtinë, apo mund bën në nivel vendi? Kudo? Edhe Prishtinë në nivel vendin. Prishtinë bëhen. Po mos mi bart njerëz, mi bën Gjilan, mi bën. Po mënona, ka pasur raste kur ka shkuar në vendin e. Si mos të grumbullohen njerëz në nivel, po të bën Gjilan, të bën në Pej, Gjakov, e tjera. A e keni në para jush këtë mas të reagimit, të veprimit? Kjo mas të reagimit, unë e përmenda një pikë të për t'i marrë mostrat, për t'i marrë mostrat është prioritizimi, dhe me thonë prioritetet. Prioritet është e para me rujt mostrat, mos me bo pa nevoj, sepse shpesher ka kërkesat pa nevojshme, janë kriteret në çfarë raste duhet bëhet diagnostika, ka pas raste për institutit, dhe me thonë, që ekipi institutit ka shku në shtëpi, në stubull, dhe me thonë familjarëve të pacientëve që ka qenë shtrirë në infektiv, kanë shku në shtëpi, kanë marrë mostrat. Mirë po, kjo mundësi nuk ka kapacitete laboratori Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike me shku me mbledh mostrat në teren. Mirë po, pacienti që është i smur, ka nevojë për hospitalizim, shkon në klinikë infektive të doktor Valboni dhe kolegët e tij, edhe pastaj prej aty merret mostra, edhe cila dërgohet në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Kjo protokolli tashëm. Kjo është protokolli dhe ky protokoll duhet respektuar. Është një temë shumë e rëndësishme me Ridvan, siç e thënë doktor, po kam mjaft dhe mund ta se nuk e kam kam mjaft, faleminderit, por mbase paske fol më shumë zonë se jo. Pi më shumë për shkak se një nga këshillat për të mbrojtur nga koronavirusi është që ta mbojmë trupin të hidratuar. Është shumë e rëndësishme hidratimi i organizmit, pasi mukoza e hundës dhe gojës funksionon shumë më mirë kur nuk është e thatë, pra nuk është e terur, prandaj ju i keni dëgjuar rekomandimet tona që krahas qëndrimit në shtëpi të pini langje më shumë çajna të nxehta, pra ta mbani trupin e hidratuar. Është një element megjithatë i rëndësishëm.
Edhe për ata që edhe për nëj gotë rakije nëse nëj vena nëj. Nuk është dokumentuar që ka ndonjë efekt t'jashtë-zakonshëm, kështu që mbetet zgjedhje individuale. Në frimën e relaksimit të muhabetit. Por është një temë shumë e rëndësishme çështja e bërjes së analizave. Nëse bëjmë një analizë të këtyre 19 rasteve të zbuluara deri më tani, me përjashtim të 4 ose 5 rasteve, 4 raste për sa orë po ndodh diagnostifikimi? Vetëm këtë një minutë lutem. Është shumë e rëndësishme për neve klinicistëve dhe i adreson ja 2-3 probleme që ndihmojnë në parandalimin e smundjeve dhe në shfrytëzimin racional të resurseve, sidomos të profesionistëve specialistë të klinikave. Pse po them këtë? Nga këto 19 raste deri më tani, duke përfshirë edhe 2 rastet e para janë zbuluar në klinikën infektive. Pra, klinicistët kanë qenë të parët që kanë dyshuar dhe vetëm i kanë marrë mostrat për t'i konfirmuar. Dhe nga 19 raste, me përjashtim të 4 raste dhe 4 anëtarë të familjes nga fshati Stublës dhe nuk e din 1 ose 2 raste të kontaktit në 2 vendbanime tjera, të gjitha rastet të tjera... Malisheva dhe Dumnica e Podujevës. Të gjitha rastet janë ardhur pacientët në klinikë dhe janë zbuluar në klinikën infektive. Dhe për shembull, gjatë 24 orëve të fundit në klinikë kanë qenë 60 raste që kanë kërkuar ndihmë mjekësore, vetëm 12 janë dalë, 48 janë kthy. Kjo nënkupton që potencialisht ata 48 persona nuk kanë pas nevojë të vinë në klinikën infektive dhe ta ngarkojnë punën, jo pa drejtoresha nuk ishte kohë as të dalë për shkak të angazhimit ndaj pacientëve dhe të gjithë mjekët tjerë që janë të angazhuar. Pra, klinicistët duhet lejuar, duhet ju mundësuar që të merren me rastet e sëmura, jo me rastet e lehta. Po si me ditë ata pacientë në hall të panikut, ka temperaturë, i shkon mendja tash, se cilit mund të shkoj mendja. Sigurisht. Pra ta janë profesionistët me konfirmuat mendje ose me zbulut kundërten. Dhe çka do të ishte mirë të bëhet që një thirrje shumë publike ndaj qytetarëve të Kosovës, të gjithë ata që dyshojnë se janë të smur, janë të prekur nga ky infekcion, duhet ta pyesin veten a kanë shenja mos pari të kësaj smundje dhe a kanë pasur kontakt ose a dyshojnë se kanë pas kontakt me ndonjë person të infektuar. Rastet tani deri të zbuluara, 2 rastet e para deri që i kemi pas nga Italia, pastaj edhe rastin e Malishevës nga Italia, ndërkohë që më vonë 4 rastet e para i kishim 4 të importuara nga Italia, pastaj kishim këtë çiftin djen nga Londra dhe tash sfundi çiftin bashkëtorë tjetër nga Gjermania. Pra, rastet i kemi të importuara dhe kemi transmetime lokale. Dhe të paktën këta personat e kontaktit do duhet të zbuloheshin në vendbanimet e tyre. Pse them këtë? Po edhe persona tjerë të kontaktit. Shteti duhet a ka mekanizma që me intervistu... Ka mekanizma t'i pam direkt në institutit kontarë shëndetësisë publike. Jo, dhe të shkojnë në teren t'i izoloj. Shkojnë teren, institutit me pjesër. Edhe punën e shërbimet me këto që kanë pasur kontakt... Edhe shërbimet të teren që përbëjnë një punë. Por qytetarët nuk do të ngarendin për të shkuar patjetër në klinikë, sepse nuk është e thënë që të gjithë do të kenë nevojë ta bëjnë testin. Dhe kjo strisho e Grykës ka mundësi të merret edhe në teren, edhe në vendbanim dhe të sillet pastaj në Institutin e Shëndetit Publik dhe ato bëhet. Për momentin në nivel vendi këto analiza bën vetëm në Institutin e Kombëtar të Shëndetit Publik. Pra ato konfirmohen laboratorikisht një person është infektuar. A mundi bëjnë laboratora private? Jo, absolutisht. Shiko, kjo është kërcënim s'po quajt sigurisë, po kërcënim është kërcënim serioz në nivel shteti dhe pandemitë që do pyetje me çse ka edhe nga profesionistët që punojnë në sektorin privat kanë shprehur gatishmëri që të gjenden në çdo moment. Edhe një element të rëndësishëm. Një person, nëse marrim shkallën e transmetimit që tham atë që ky virus po ka shkallë të lartë të transmetimit, llogaritet se një person infektuar mund të infektoj nga 1.5, shkallën e transmetimit ka deri në 3.5 ose 4. Pra kjo nënkupton që një person infektuar mund të infektoj 4 të tjerë. Mas shumëti. Pra në unin më të madh të smurë. Dhe paramendoni një person që vjen nga një vendbanim e një komune të caktuar, ai nuk vjen klinik vet. Ai do të vijë me përcjellës. Dhe nëse vjen me automjet të vetin, ai do ta ketë kohën e ekspozimit shumë të gjatë edhe nëse nuk e ka pasur në shtëpi ose nëse nuk ka pas më herët. Dhe duke qëndruar në shtëpi dhe duke marrë shërbimet qoftë telefonike, qoftë shërbimet e ekipeve mjekësore në teren, ai do ta mbrojë edhe veten
po do ta mbroj edhe të tjerët nga ekspozimi. Shëndetin dhe mirëqenien Dhe shëndetin e mirëqenien të popullatës, sepse mos harrojmë. Është e vërtetë që po prandaj pyetja po them, këto 3 komunat izoluara tashmë. A jeni shku me intervistu të gjithë personat që kanë pasur profesor kontakt? Kanë shku me intervistu komplet rrethin e tyre, unë kam qenë me intervistu punëtor shëndetësor në këto komunat të cilat janë prekur, edhe ajo që deshta ta theksoj. Jemi në kohën e pandemisë të koronavirusit. Edhe në këto raste, shumë shpesh, jo vetëm të na, por në krejt botën, sidomos në fazën fillestare, ndodhet një fenomen. Cili është ai fenomen? Ndodhet fenomeni që Kosova, me 1.700.000 banorë saj ka, përveç koronavirusit, ka edhe të smundje tjera në për Kosovë me smundje tjera. Këto njerëz duhet ta marrin kujdesin shëndetësor në për institucione shëndetësore, sidomos në kujdesin parësor. Edhe nuk duhet ta nashkalohen, sepse ato kanë probleme të rënda, disa kanë probleme kronike. Duhet t'i ofrohet kujdes shëndetësor cilësor, mos të harrohen edhe me thonë, jo, se kena renin e këtyre smundjeve ne të marrë me koronavirus. Me koronavirus ka kush mirët. Në kujdesin parësor, vetëm ka e bo të reagimin, mirë po, ndihmën, një fëmijës, një shtatzonës, një plakut, duhet me adhonë për smundjen që e ka, që nuk është koronavirus, që s'ka lidhe me koronavirus. Prandaj, këtë komponent nuk duhet me harru në Kosovë. Të gjitha nivellet e shërbimit po gjithmonë kjo shkon, kjo shkon kështu, e tillë edhe më herët ka qenë, për shembull në Afrikë, 20% e fëmijëve nën 5 vjeç vdesin prej malarjes. Edhe në kohën e bollës u harru malaria, u harru vaksinimi, janë harru smundje tjera për cilave njerëzit smuhen edhe vdesin edhe prej smundjeve tjera. Prandaj kjo duhet të fuqizohet, të mos harrohet. Të kenë kujdes domethënë. Me një fjalë nuk guxojnë të diskriminohen pacientët me smundje tjera. Në favor të kësaj epidemie. Të vëmendjes që ka absolutisht. Kemi edhe të smur me diabet, që ka nevojë të marrin inzulinë, që ka nevojë të marrin bana tjera, pacientë që janë me tension të lartë gjakut, pacientë që janë dializë, pacientë me smundje kronike obstruktive të mushkëlive, pra pacientë me smundje kronike që ka nevojë të marrin terapi në rregullt edhe kujdesin mjekësor, dhe asesi nuk guxojnë ta anashkalohen dhe të diskriminohen. Po kërkoj vëmendje nga regjia që ndodhi me konferencën e presidentit, po e mban apo s'po e mban? Është duket thatë aty. Nuk e di, ndoshta. Jo në ndër në takim me kryeministrin e Republikës, to është ajo ndakorduar për të situatë emergjente më në fund. Situata emergjente ndoshta i shmangë dhe dallimet që mund të kenë ata së fundi. Po s'po im të kjo temë. Nëse rahatin ja. Kena tema sa dani 2 sekonde. Kena tema që jom preokupim objektivi njerëzve sot. Për shembull, me qenë se jemi profesionistë shëndetësor, me nda dhe një shqetësim që kemi vrejt kohëve të fundit e kolegët tonë, edhe mjekë, edhe infermier, po edhe stafi tjetër që i përmendi, punëtor sigurimit fizike e higjienista, ka përplot që udhtojnë nga komunat e tjera, jo vetëm nga këto komunat që janë në karantinë. Dhe me qenë se është ndërprej transporti publik, nëse jo nga komunat tjera, është ndërprej transporti publik me çka të udhtojnë, çka në udhtu. Pra shikoni sa probleme qëtë një pandemi e tillë. Dhe tash për shembull menaxhmenti i klinikës infektive ose i QK-s, mbasi edhe i shtetit do të adresojë edhe këtë çështje, pra të merret me këtë çështje, sepse kanë vështirësi njerëzit kur është ndërprej transporti publik. Edhe në përgjithësi edhe institucionet qendrore. Se shembull i tillë kitë Malisheva, Valban. Malisheva, që është në karantinë, në bisedë me drejtorin e QKMF-s, mbeturinat infektive, ato i dërgojnë Prizren. Transportin e banë kompania, edhe tash, nëse s'ka transport, ato janë material infektiv, që duhet më dërgu për djegje në Prizren. Për dekompozim, po? Për dekompozim, po, edhe tash, nëse tash kjo komponent është njoftohet institucionet, edhe mirë po gjatë kësaj pune dalin pika të ndryshme, rrugës dalin, çështet pa ju duhet vendimarrje. Po vendimarrje e shpejtë, sepse aty nuk edhe kjo ndoshta është ajo që thot populli mos traft me harru. Domethënë apësha vjen një pandemi edhe gjitha tjera. Shumë gjëra, komplet sistemin e funksionimit, për mësë më thonë komplet jetën. Jeta është e paralizuar objektivisht. Absolutisht. Prandaj nevojitet me të qenë gjithë bashkë dhe prandaj nevojitet që secili me e kry detyrën e vet. Edhe mi zbatuar masa strikt që janë vendos protokolli i kujdesit shëndetësor. Në mënyrë strikt me respektue. Jo me shku ngërmi në kolona që shtohen. Sot pat me kilometra u befasova nga koha mirë,
me gjithë thire që të mos ketë kontakt masovizuar të njerëzve. O, në qofë se si ki poni shok që 10 ditë 2 javë ngërmi, afrohesh me fole, do më thonë, nëse t'jen tur me njerëzve, nuk është... Po, do të ketë tash, gjithmonë ka mendimet pro e kontra edhe me gjithat, edhe në base jo një paralizim 100% i jetës. Jo, paralizim, a i mund me dalë vetë, në mund gjithë herët, del shetit vetë. Nëse dalin, duhet të dalin vetë, ose me antarët e familjes me cilën kontakt, dhe mos të kenë pastaj afërsi ose përshëndetje me të tjerët, po të mbajnë këtë distancën. Për shembull, kam një time që në Serbi personat mbi 65 vjet janë ndalu me dalë nga shtëpia. Kështu strikt. Tash është një strategji ose masat që shtetet e ndryshme marrin për të menaxhuar situatën. Për shembull, britanezët dëgjuam se kanë vendosur që të gjithë të moshuarit të kujdesen në fund tjetër. Po, vetë te britanikët nesër publikohet një informatë e fundit, domethënë. Që? Kështu, ka qenë qasja pse Britania ndryshe e ka shikuar këtë qasje kur Kina e ka menaxhu me një qasje radikale, agresive, që ashtu duhet me qenë, edhe ka kontrollu epidemin. Të gjitha shtetet tjera të Evropës kanë ndërmarrë njëjtat masa, Britania ka zgjedhur një qasje tjetër, një model tjetër, që është? I cili është një farë modeli matematikur, i cili është jashtë, do më thonë, jashtë qasjes pjesës tjetër evropane, është Brexit. Mirë po, populata dhe ekspert britanik kanë kërku që qaj program me o bo transparent brenda 72 orëve tarshme. Pse? Sepse, nëse e ki zgjedh një qasje, e cila ka me të allon në fund një rezultat, qatë rezultat, unë edhe Valboni ndoshta kena me ta interpretu ndryshe. A e ndryshe mund të më interpretu. Sakt. Edhe tash, nëse je da prej botës, ta them, duhet me pas një farë argumentit fuqishëm. Ato shkojnë me qasjen e imunitetit tufës që e përmende Valboni, dhe me thonë mu prek njerëzit me marë si farë vaksine e sapi si imunitet natural, po... Edhe me kalu për një periud më të shkutër. Edhe me kalu për një periud më të shkutër. A këtë efektit saj të ka të... Po nuk dihet, do me thonë, koha nuk të premton. Nuk të premton koha, nëse e ki shtriren e gjërën pan-evropiane edhe botërore, atëherë, koha është arme këjyti nëse vënohesh në adresimin e problemit. është për shembull, mu tash po më kujtohet që për shembull edhe tek një smundje tjetër që është shumë më pak për nga shpërsia e rëndësishme tek varicella ose lija e ujit. Për shembull, britanezët në kohë të caktuara, mbas deri vonë, i kanë organizuar në organizime ku kanë grumbulluar fëmijët e tyre kur kanë parë se një fëmijë tjetër ka qenë me varicellën, pra me linë e ujit. Për faktin që ta kalojnë si fëmijë. Sa më shpejt. Si fëmijë, sepse në moshat e rritura, pastaj mund të kalojnë forma më të rënda. Ndërkohë ne në Kosovë i ruajmë fëmijët që mos ta marrin varicellën. Pra ka qasje të ndryshme, të sistemeve të ndryshme të cilat i bëjnë. Tash neve na mbetet shive. Koha ka me tregu a pos drejt qasja britanike, a kineze, e kosovare. Apo ndoshta ta ndryshoj shpejt Britania qasjen. Nëse janë fluturime tashmë janë të pezulluara, gjithandaj. Nëse shtetat si tonë vinë në Kosovë që nuk janë të ndaluar për të ardhur në Kosovë, me ligj, ata që kanë ardhur pat një diskutim edhe që databaza mund tjetë e diskutueshme, jo ndoshta e plot për shkak të probleme si që thatë në aeroport, a keni e tjilë situatë? Ishte i fundit i ditës sot, nuk ishte. Pse e diskutueshme, po mundet me thonë në informat të rrejshme? Jo, çështja është, nëse që ta njerëz kanë ardhur në Kosovë, e i dim familjarët e tyre komplet, edhe apo ndërmerrni masa, po thëmë nëse duhen masa shtesë, bashkë me qeverin, për të intervistu këta edhe mos më përhap kjo. Edhe ashtu jem të izoluar na, me thonë drejtën a bëdi. Ridvan, ata thjeshtësojnë këtë punë që ta kuptojnë si që ideja është mi testu njerës sa ma shumë. Ata thjeshtësojnë. Se ka problem testimi njerëzë. Ka problem se kushtone. Nëse në asë Koreje Jugut, asë do me thonë testimi. Një test. Unë është pak më ndryshe, Ridvan. Shtetit që e bon me pajiset e veta që i blenë me to. Testi nuk është i lirë testi, i PCR-it, po dhe ka munges globale, edhe testeve, edhe të pajiseve mbrojtëse. Shiko, ajo që po thuhet bëhet është kjo. Ne sot jemi me datën 17, jemi konkret.
Dhe koha inkubacionit të këtij infeksioni është prej 2 ditë deri në 2 javë. Po. Pra deri në 14 ditë. Kjo nuk kupton që të gjithë personat, të gjithë qytetarët në Kosovë që kanë hyrë pakten prej datës 3 mars, se 3 mars edhe 14 janë i 17. Të gjithë personat, qoftë me aeroplan, qoftë me rrugë tokësore, çfarë do qoftë formë kufiri, prej cili do shtet që kanë hyrë në Kosovë, të gjithë këta persona do të identifikohen dhe të shihen brenda kësaj periudha kanë zhvilluar smundja ju. Cili do person që ka zhvilluar të gjithë... Apo ndodh kjo, doktor Valbon? Tash, ju mendoni a mund të ndodhi gjë tilla apo jo? A ka kontroll, ka update, komplet regjistri është aty. Nëse ke ardhur prej Anglisë, nëse ke ardhur prej Anglisë ose prej Italisë, edhe zhvillon simptome, të kemi thirrë më një herë stacionin vet. Ti në regjistër je, konkret janë në regjistër. Më lejoni të vazhdoj. Pra të gjitha persona nga data 3, me 3, me 4, me 5, dhe me 17 mars, kush do që ka hy, të identifikohet dhe të shikohet mos ka zhvillu shenja të smundjes. Mos të harrojmë se një numër i tyre mund të ketë infeksionin dhe mos të kenë zhvilluar fare simptoma ose të kanë kaluar si grip pa e ditë që kanë virusin. Dhe hapi 2, të pakte nëse jo përgjithë, të gjitha ata persona që dëshohet se janë të infektuar, të shohin me kënë kanë pas kontakt dhe paramendoni njerëzit që kanë hyrë me 3 dhe 4 mars dhe të shohin me të gjithë njerëzit e tjerë që kanë mund të kenë pasur kontakt. Profesor... Jo, është shumë e lehtë me thonë letër këto, po shumë e vështirë me zonë të rejnë. Profesor, 6 milion kinez kanë hinë në Evropë. 6 milion kanë hinë. Po mos kishin hynë nuk është një epidemia në Evropë këtë formë. Shiko, këtu janë karakteristikat e pandemive aerogjene. Këto janë karakteristikat e smundjeve që përhapen në këtë formë. Kërkoj një kronik për frikën ndaj virusit të kolegës Valete Shala, e realizuar me personazhe të protagonist specializuar të fushave të psikologjisë e sociolog. Ndonë se këtë të martë qytetarët u pa në sheshet e Prishtinës, megjithatë ata kohët e fundit kanë shprehur një mas paniku sa i përket virusit. Por kjo frikë, sipas psikologut, njëherësh edhe sociologut Besnik Peci, është e arsyeshme si një reagim normal në bazë të informatave të jashtme që qytetarët i kanë marrë gjatë kësaj situate. Frika e egzagerume ndaj këtij virusi mundet me shkaktu probleme në organizëm. Pse? Sepse organizmi e ka një funksion normal të funksionimit ti, po që se ne i shtojmë dozën e ankthit dhe të stresit e prishim ritmin normal të funksionimit të organizmit dhe normalisht që kjo e dëmton funksionimin tonë. Por kjo situatë sipas tij ka edhe efektet pozitive. I ka shkri shtresat e varfëra dhe të pasura, kërkush nuk është imun ndaj këtij virusi. Dërsa në rrafshin social, në situata rreziku dhe frike, rritet kohezioni brenda familjes dhe shoqënisë, edhe njëjtë mendoj edhe tash është rrit solidariteti dhe praktikisht janë lidh njerëzit më shumë me njëri tjetrin. Ai shtoi se në këtë periudhë që po kalon shoqëria, roli i psikologut është i pazëvendësueshëm dhe i pakrahasueshëm. Nuk kom pas që janë përfshin masivisht do të thotë në hartimin e strategjive për me mbrojt prej këtij koronavirusi dhe kisha bo apel të institucionet gjejtëse që me marrë në konsiderat këtë fakt edhe thjesht ekspertizën e tyre me përkthy veprime konkrete ku kishin rri me reduktu panikën edhe ankthën edhe si redojmë edhe stresin të qytetarëve. Në fund ka rekomanduar prindërit dhe mësimdhënësit që gjatë kësaj faze të izolimit të zhvillojnë aktivitete me karakter rekreativ dhe edukativ që kjo pauzë të mos ndikojë që ata të kenë një pauzë të parikurueshme më vonë. Një kronikë e kolegës Vomës Lajme Valeta Shala mbi trauma dhe efektet që po shkakton kjo pandemi globale. Edhe tek kosovarët. A keni shërbimin e psikologëve për pacientët, për ata që trajtohen ose janë në trajtim ose po se është, a keni menduar? Një element shtesë që i shton gjithë atyre çështjeve që u diskutuan që i vën pa pra një pandemi e tillë, në klinikën infektive, pacientët që trajtohen, psikolog nuk kemi në klinikë ato, por mund të konsultojmë psikologët e klinikës tjetër që janë nëse e shohim të nevojshme nëse pacientët manifestojnë si më thonë shenja që na indikojnë neve që ka nevojë për një trajtim psikologjik. Pra kemi në shërbim formën e konsultimit.
Por që nuk janë standard aty? Jo, nuk janë. Nuk ka asnjë klinik në ÇKU-k psikolog të tyre të punësuar në klinikat e tyre dhe vetëm klinika infektive. Sherif Hasani nga Suedia po më shkruan, po thotë se edhe Suedia po shkon silën e Britanisë, nuk janë mbyllur kufit, nuk janë mbyllur as shkolla, nuk është bllokuar asnjë gjë. Më duket se Suedia janë mbyll shkollat. Në Suedi po më thotë, nga Suedia po më masa a kanë qenë këto masa të domosdoshme për të vetë izoluar këto komuna, doktor profesor Aka? Po. Mendoj që kanë qenë masa të duhura. A janë ekstreme atë domosdoshme? Janë domosdoshme janë mas pari. Edhe synimin kryesor e kanë parandalimin dhe kontrollin e infeksionit me koronavirus. A pritet në analizat e tuaja të izolohet ndonjë komunë tjetër? Varet prej rezultateve që do dalin, varet prej çasteve që do ta marrin institucionet, nëse ka numër të madh. Kemi presidentin tani më në fund në transmetim të drejt për drejt në një konferencë dinja për presidentin. Ende nuk pas ka dalur. Ku ndodhet presidenti? Regjia. Jemi në transmetim live. Ma kaloj ekranin që tash të lutem. Po them, paniku është instinkt njerëzor. Është instinkt njerëzor, është reagim edhe shumë i rëndësishëm. Legjitim, pipikpamjes së njerëzve. Po, unë kam sqaruar. Prandaj edhe nesër të kë tash nuk du t'i jap komplimente punës tonë, po jena përpjekur në çdo kohë të japim një informata objektive dhe me profesionist në çdo kohë të trajtojmë. Ne pe pikave kryesore është media, roli i medias sepse ju e shpërndani informatën. Edhe lufta, arma kryesore në luftë. Dhe mësimin online që së bashku me ministrinë po përpiqemi ta organizojmë për fëmijë, sepse mbi 90% e fëmijëve vijojnë mësimin në sistemin publik arsimor. Frika dhe panika, do me thonë, luftohen, arma kryesore luftimit është informacioni sakt, e informacionin sakt të jepë në ju, mediat e japin. Prandaj, në rastet e epidemive, është një zinxhir në cilin marrin pjesë secili e lunë rolin e vetë. Ju e luni rolin e mediave, klinicisti, pjesa laboratorike, pjesa e kontrollës infeksioneve, popullata i kryen detyrat e veta, edhe suksesin e kitë garantun në menaxhim të suksesshëm në fund. Unë e pajtohem me deklaratën e maheshme që e pat psikologu, po, sepse kjo qasje duhet jetë ndërdisciplinare. Do shta o kondash që një mangësi, me pas edhe psikolog në të farë ekipin koordinus, edhe me pas me dhonë ma tepër hapsin, që dhe mos në fillim, para shfaqjes së epidemisë dhe në ditë e parë të epidemisë, në mënyrë që të kontribuojnë edhe ata në ulljen e nivelit panikës. Kontekstualizimin, të trajtimin të gjithë lëndës e rasteve që keni në para vetës. Situatë pa diskutime, pa këndshme, sidomos për juve mjekët, kuptimin edhe të një rreziku potencial që i nënshtroni, por me qenë se ju jeni profesionist dhe keni informata, droja të ju ekziston apo jo? Jo, droja s'ka, fjallor që asin, fjallorin tonë s'ka si fjallor. Po bëj pyetjen. S'ka, fjallorin e negve s'ka. Ka, droja një që frikohet. Unë dhe ka që droj realiste. Po thëmë droj realiste, droj objektive. është realiste, është sigurisht është objektive. Për shkak që keni po thëmë vjen e parë të komunikimit me njerëz dhe me kështu me radhë. Unë i përmenda pak me herë të ethet hemoragjike, po base po diskutoj këtu për të sotën herë që bashkarisht edhe me epidemiolog edhe me kolegë tjerë, ne kemi kalu edhe epidemi të tjera. Kemi pas epideminë e tullaremis, epideminë e meningjiteve seroze, ato nuk kanë qenë të rrezikshme për profesionin shëndetësor, po kemi pas epideminë e gripit të derrit dhe për çdo vit, për çdo sezon e kemi. Për shembull, se di sa është e udhës shërbimi statistika, por për shembull vitin e kaluar nga gripi i derrit ose gripi sezonal kemi pasur rreth 30 persona që kanë përfunduar me fatalitet. Pra ne në vazhdimsi si klinicist i nështrohemi rrezikut potencial për të infektuar nga smundjet që përhapen në klinikë. Është një emision fisnik, është një punë fisnike. Sigurisht. Dhe në një farë mënyre jemi kalit me këtë rrezik, jemi kalit me këtë rrezik. Se roli i mjekut në Kosovë, që është e vërteta, është demonizuar mjaft shumë. Do shta edhe nga ona media është... është një temë shumë e gjë. Kena me folë masit kryot, masit kryot, Serna mu e Valboni në apet pas një. Shihet një
solidarizim kolektiv i njerëzve me punën që po bëni. Një mbështetje pa mas për punën që po bëni. Për gjithë ata... Sigur të ne pash kolegët, po them se me çfarë vullneti kanë dalë sot vendin. Punës me atë përkraje shumë të vogël, po një motivim... Mobilizimi i vullnetit shprehet gjithandej. Edhe ka plot vullnetar, pensionista, vullnetar mjektëri, studenta të cilët lajmërohen vullnetar për të kontribuar secili për të dhënë kontributin e vet në këtë kohë. A pritet ndonjë komunë e Kosovës të izolohet në analizat tuaja? Qofse ka raste shumë normal. Po Dujeva për shembull. Apo vetëm fshatet e një. Duhet analizojmë në shumë profesionale. Si bën analizat? Ja, si bëhet analiza profesionale. Si vendoset që një komunë të izolohet? Ja, ajo është pjesë e qeverisë, po ato çka po... Vendimari e qeverisë, po? Ja, si ndodh. Ta marrim shembullin e Vitis, të fshatit Stubull. Deri më tani ne kemi 7 raste në një familje. Pra deri më tani nuk kemi të dokumentuar që infeksioni ka kalu jashtë familjes. Do të ishte e mrekullueshme që kjo të jetë kështu. Por çka duhet bërë? Ne duhet të presim me datën 13 të premten është zbuluar rasti i parë, duhet të presim të paktën deri me 27 mars, pra ka fundi muajit mars, të shohim se a ka persona të tjerë të infektuar në atë komunë ose në atë vend banim. Për ta quajtur, si me thonë, të mbyllur çështjen e koronavirusit, ta them hajde ekskluzivisht në Viti ose në atë komunë. Pra duhet të presim kohën e inkubacionit. Ne sot jemi dëshmitar që ne mandej e pam Klinën, mandej Malisheven, tash fundi po Dujevën. Edhe në po Dujevë tani për tani kemi transmetim lokal tek anëtarët e familjes, tek fshati Dumnice e Përme, por nuk kemi ende jashtë atij fshati të konfirmuar që janë infektuar. Po edhe këtu tash ne duhet të presim, me qenë se është zbulu dje rasti i parë, duhet të presim 16 deri me 30 mars. Pra gjithmonë shtyhet kjo periudha prej momentit kur zbulohet rasti i parë, potencialisht ai person ka mund ditën e fundit para se të vinë në klinikë të infektoj dikën. Prandaj pritet. Dhe çka ndodhi? Sot ne kemi 100 bashkëshortor nga komuna Gjakovës që identifikua. Pra nga komuna Gjakovës. Nga komuna Gjakovës që konfirmua se dhe paramendoni, çifti ka ardhur në Kosovë, nëse zgaboj para 9 apo 10 ditë të dielën e kaluar dhe sa kontakte, jo vetëm kë, po të gjithë personat pra të cilët janë infektuar, sa kontakte kanë mundur të kenë deri në momentin e konfirmimit, është faqës e simptomeve të smundjes dhe më pastaj konfirmimin. Prandaj kjo bën të pamundur ato që e tham që deshtëm ta shtjellojmë. Pra, paramendoni në Stubull do të presim deri me baza dëgjore nuk dihet atë. Pra, është çështje e cila përcjell. Don Luzgjergji është në izolim, gjatë ditës kam komunikuar me të. Njëni prej edhe pa diskutim edhe intelektualëve, edhe shejtorëve që ka, edhe misionarëve që ka Kisha Katolike e Kosovës, janë angazhuar natyrisht me punë konkrete në misionin e tij, po them fisnik në katedralen e Republikës Kosovës. Kishte interesim për të lidhur live, por me një moment tha, të lutem ta Ridvan, nuk jam ta në disponim. Ma dërgoj një lutje më shumë për njerëz që të solidarizohen, lutim Zotin jo vetëm për familjarët e mi, por edhe për gjithë ata që janë të kërcënuar dhe të rrezikuar nga kjo smundë ngjitse e cila fatkeqësisht na ka gjetur neve, por edhe mbar botën të papërgatitur. Bota po e paguan ndoshta tepër shtret vetbesimin e tepruar në çmimin e këtij rreziku, mos them prepotencën dhe arrogancën. Shkruan me disjerash. Dhe natyrisht lutet Zotit Don Luzgjergjit në thënet e në starjes që të bëhemi bashkë, jemi solidarë të një mesazh mjaft domethënë shumë i rëndësishëm dhe sigurisht që ne përmendim shumë institucione, po edhe institucionet fetare kanë një rol shumë të madh në tejkalimin e kësaj situate. Kena pasur edhe mesazhin e kryemamit Kosovës, Zotit Tërnava. Qoftë në solidarizimin me të smurit të prekurit, po qoftë edhe në mesazhet që e përmenda sepse vllai i tij është infektuar, është 77 vjeçari me virusin korona. Është mesazh unifikues edhe nga këndvështrimi fetar, si nga pjesa, domethënë popullata katolike, ashtu edhe nga krerët e fesë islame, të cilët japin mesazhe për solidaritet. Gjithmonë kam thënë, edhe shumë mirë ka Luzgjergji që popullin ndonjëherë nuk e kanë dëgjuar, ka harru, është dhënë mas të mira në materiale, por sot e shohin që ato të mira materiale, ato miliarda që i kanë fituar në përbot miliarderët, që i kanë humbë, ka një fuqi tjetër, edhe na i hap sytun, e thashë që kjo epidemi na i hap pak syt, se shpejt e kemi harru luftën, shpejt e kemi harru vujtjet,
Edhe shpejt e kemi harru solidaritetin, edhe jemi këthy ka vetvetja, pak ma tepër. Prandaj kjo është edhe një mesazh që duhet kthehemi nga njëri tjetri më shumë, ta duam njëri tjetrin më shumë, sepse nëse solidarizohemi, ndihmojmë njëri tjetrin, atëherë shumë ma lehtë do ta përballojmë. Doktor Fitim Alidema ka një lutje për juve, thotë është mirë të apelohet nga doktor Luli ose doktor Valboni që të mos vizitohen familja liruar në Stubëll. Unë drejt tani komunikova me disa persona dhe me thonë që po e vizitojnë familjen Gjergji. Unë thash në fillim mesazhin e udhëheqësit të fshatit që tha do ta marrim përgjegjësinë për të parandaluar infeksionin dhe me atë kuptova që janë këshilluar edhe kur janë liruar nga klinika, po e kuptova atë që kur thot marrin përgjegjësinë për të parandaluar, nuk kupton që ata persona nuk do të vizitohen dhe nuk do të kenë kontakt me personat e tjerë. Është shumë e rëndësishme. Në rast se, më lejoni t'ju them edhe një gjë, personat që u liruan sot nga klinika infektive u liruan me këshillat shumë të strikte dhe të bazuara. Fakti pse janë liruar nga klinika, ata nuk i bën që nuk janë infektues për të tjerët. Pra ata do të jenë infektues për të tjerët dhe unë besoj që ekipet shëndetësore në teren pas një periudhe të caktuar kohore do të shkojnë të marrin mostrat dhe vetëm në momentin kur mostrat e tyre dalin negative, atëherë konsiderohen se janë të shëruar dhe mund të kenë kontakt me personat e tjerë. Në këtë fazë edhe ata dy negative për një herë. Një pas një, pra dy, atëherë konsiderohet i shëruar plotësisht në kuptimin që s'është infektues. Që ka pasur kontakt me të ka dalur negativ, po është vetë në izoluar, tash duke... Do është mirë është momenti me sqaru kontakti, dhe më thonë se kjo ndërlidhet me kontaktin, kush është kontakt, kush ka pas kontakt. Tash, doktor Valboni e përmendi, rrepsisht është ndalu me vizita, sepse ato janë ende infektues. Ende kanë virusin të cilin mund t'ja bartin personave tjerë. Nëse bashkëfshatarët ose familjarët dëshirojnë me vizitu, ajo është rrezik permanent, jeni të rreziku shëndetin tuaj. Prandaj, s'keni nevojë me shku me vizitu, edhe duhet lënë anash këtë ves tonin shqiptarëve për vizita njerëzve që kanë smundje të tilla. E tash për me sqaru kush është kontakti i shkurtër, se ju po thoni Lush Gjergji e përmend, ka pas kontakt edhe ka dalë negativ. Nuk dalin krejt pozitiv, krejt kontaktet, sepse në aspektin e... Me dëshiren më të madhe do të ishte edhe ai në një transmetim direkt, por tha këm të pa... Kuptojmë atë edhe përshëndesim përzemërsisht edhe Lush Gjergjin, edhe imamin e Kosovës, e deshta me thonë cilat janë rastet e kontaktit ngusht, kush konsiderohet kontakti ngusht, ose kontakti afërt ne e thujmë. E para janë familjarët. Familjarët e personit që është i smutur se ka rastin. Edhe në këtë rast ne kemi rastin e Stubëllës ku komplet familjarët janë infektuar, komplet janë infektuar. E dyta, janë personat të cilët kanë pas kontakt fizik drejt për drejt me personin e smutur ose të dyshimt. Kush është personi i smutur ose i dyshimt edhe çfarë kontakti, nëse ka dhënë dorë, është përshëndet me dorë. E treta, kontakt i afërt, është personi nëse personi i smutur ka kollit u afru afër teje, për këtë arsye që distanca, është kollit edhe të ka kollit në fytyrë, edhe virusin e ka bërë, s'ka përdor faculeta. E ka transmetu, po? E ka transmetu. Tjetër, nëse kemi qëndru me një objekt të përbashkët, ne dy bashkë për shembull, njëri për neve ka koronavirusin, kemi qëndru në distancë ma afër se 2 metra, ma shumë se 15 minuta, atëherë, unë ose tim varët cili jemi kontakt i afërt. Edhe elementi tjetër është te punëtor shëndetësor, sidomos, te punëtor që punojnë në laborator, te ata që kujdesin në familje që nuk janë të smutë, nëse kanë kontakt ma pak se punëtor shëndetësor nëse nuk kanë pajisje personale mbrojtëse kuptohet, po këto tjerë mungesë pajisje personale mbrojtëse kontakti ma pak se 2 metra, ma shumë se 15 minuta. Edhe i fundit, rasti është te personat që janë në aeroplan, ose në autobus, ose në vetur. Nëse është në aeroplan, edhe ka shenjat simptomet smundës, personat në ngusht janë njerëzit që ulen 2 karrika para, mrapa, se onash, majtas djathtas me të. Nëse personi nëse personi lëviz në aeroplan, del shkon në vitore, edhe ka pasqyrë tron klinike, ka kollitje, atëherë komplet do me thonë që ato pjesëtar janë personat në ngusht. Mirë po, nuk do me thonë se gjithë personat e ngusht kanë musmu. Da e përmendë me doktorin, do me thonë mesatarja
është ka me infektu. 1, 2, 3, maksimumin në opcionin më ka me infektu këtë. Mirë po ka raste për shembull rasti i fundit që është publiku në Lancet, rasti tipik amerikan, rastet e para në Amerikë që janë regjistru, burre e grue, të cilët kanë qëndru 2 javë ditë, kanë shetit, kanë dalë, edhe janë gjurmu 314 kontakte tyre të afërta, që i kanë plotsu krejt që të va. Asë njoni nuk usmu. Asë njoni për tyre? Asë një heq. Për 314 kontakteve të afërta, nuk usmu af njoni. Mirë po, do me thonë rreziku ekziston. Edhe e jo në është me ullë minimum që atë rrezik. Edhe njerë për sharim do doja, a do të intervistohen gjitha ta nga një shkurti, apo nga një marsi? Që ka nërë në Kosovë? Qëfar ka ndodhur në të vërtet, doktor Valbon? Jo, nga një shkurti, është e pa mundur janë të regjistruar me krejt, janë të regjistruar, por nëse ata nuk kanë zhvilluar shenjat e smundjes, po thuaj se për një muaj e gjysmë deri më tani, nuk e di se çfarë rëndësie kanë, s'kan asnjë rëndësi përveç epidemiologjike, nëse e kanë pas, nuk e kanë ditë infeksion dhe kanë transmetuar dikon tjetër. Pra ajo është punë që nuk e hyn punë shumë mjekësisë as neve as kujt tjetër këtu. Nëse mund të dëgjërmohen ata që kanë hyrë 2 javët e fundit, ajo do të ishte fantastike dhe do të ndihmonte shumë para ndalimit të përhapjes në këtë shteti ka mekanizmat, po si jo në rrugë edhe dy elemente toksore dhe ajrore. Edhe 2 elemente tjera që kanë rëndësi në transmitimin e virusit ose jo, nëse profesor Luli pajtohet, është edhe koha e personit të infektuar, do me thonë, kur ai person i infektuar ka kontaktuar një person tjetër. Për shembull, nëse personi infektuar ka orë sot në Kosovë, dhe unë e kam kontaktu sot, ose mbasë mrenda 2 ditëve të para, po nuk e kam taku. Gjasat me marrë infeksionin janë shumë të vogla, për shkak se virusit, ditën e parë, ditën e dytë, i nevojitet me hy në traktin respirator, pra në gryk, dhe atë bët shumimi ose replikimi i virusit dhe tek më pastaj i person është infektues për të tjerët. Pra potencialisht, në teori, ekziston kjo mundësi. Dhe mundësia tjetër është kur bëhet testi. Ne kemi rastin e koleges nga Gjilani, e cila personin që e ka pru dhe është diagnostifiku me koronavirus, pra e ka identifiku dhe ka vizitu, ajo ditën e nesërme ka bërë testin, ka rezultu negativ. Është krejt normale që do të rezultoj negativ, sepse edhe nëse po themi potencialisht e ka marrë virusin, ai nuk ka arritë të shumëzohet në mukozën e traktit të rrugëve frymërore në mënyrë që të dali pozitiv. Prandaj, pavarësisht pse është dalë negativ, me këtë rast do më lush Gjergjin që e përshëndesim gjithashtu dhe falenderojmë për mesazhin shumë domethënës. Prandaj edhe kolegja me vetë dëshirë është vetë izolu për 14 ditë për të pritur nëse do zhvilloj smundjet. Në këto raste nuk ka nevojë të pritet 14 ditë, bëhet një test mas 3 ditë, mas 6 ditë dhe nëse rezulton negativ, atëherë mund të shpallet ai person që nuk është infektuar. Dhe çka ka rëndësi kjo? Kjo ka rëndësi tash sepse personi që ka dalë negativ i tillë, që ka pas ditën vetëm një ditë më herët kontakt, ai edhe nëse del pozitiv me vonë, nuk ka nevojë që pastaj të xhirmohen personat e këtij kontakti, sepse në momentin kur i ka kontaktuar nuk e ka pas asit nevojshme të virusit për të infektuar. A keni resursë të mjaftueshëm u përballë me këtë pandemi? Sa njerëz që duhen shtesë për me çdo që kemi na përballojmë, e kuptoj që nuk është ndoshta momenti për është vështirë. Hedhur sy e vëmendje e qëndrim kritik të ajo palë, kjo palë, por a kemi resursë po them për i kemi ekzistuese që kemi janë kthy një pjesë e pensionistëve të mjaftueshëm do të varet edhe prej kapacitetit edhe prej barrës smundjes që do të na prek. Në këtë moment kur po flasim. Numri a pritet të rritet? Prisim të rritet numri. Sigurisht. Ne nuk kemi iluzione që nuk do të rritet numri i rasteve të reja të infektuara në Kosovë. Ne me datën 13 kemi rastet e para, sot jemi me datën 17, pra për... Na u kanë përzgjedhë ditë datën. Jo. Vetë për i harrojmë, e martë në shpër datë. Ishtë 19. E premte, ishte... E premte, 13 e premte, ishte edhe në Bestutni 13 e premte. Premte ndodhi dhe një takim midis dy protagonistëve të politikës kosovare. Je ka donë veç në politikë, Ridvan me në të flasëm për koronavirusin se ta prim punën kisha pasur sonde, me fali nëse po ndërhyjsi shumë.
Dhe në ta krymë punën tonë me koronavirus në një herë. Jo, t'i ki gjithë si në asë përlamit. Jo, ne jemi bashkë për me luftu. Kënë nga aspekti epidemiologjik... Falë që po të rrimë, po të ndoshta ma shumë sa që duhet. Ta nga aspekti epidemiologjik me kolegët e vetë, këmë në fakt në aspektin edhe mikrobiologjik, ndërka që nga aspekti klinik për të shëruar pacientët që veç manifestojnë. Bashkimi banë fuqie. Definitivisht. Por ajo që po them, do më thonë, me 13 kishim rastet e para, sot jemi me datën 17, kemi 4 dit, jo thash mos kemi kalu ma shumë se 17 dit, kisha dëshirë që të kemi numër ma të vogël. Pra për 4 dit, tani ne kemi në 19 raste gjithsejt konfirmuara, kemi prej tyre 4, 6, 8 raste të importuara, ndërka që janë dikun 11 raste transmetim lokal. Dhe kjo ka rëndësi epidemiologjike, dhe nëse kur hyni dhe shkoni databazën e WHO-s, ju shikoni ato për shembull shtetet që kanë transmetim lokal për hapen shumë më shpejt, ato që kanë veç rastet importuara, dhe sa më shumë ditë kalojnë nga dita e fundit kur keni identifiku një rast, atëherë gjasat janë më shumë që të kemi një epidemi më të vogël. Nëse nuk kalon asnjë ditë pa identifiku rastet të reja, atëherë rreziku është më i madh për të pasur një epidemi. Do shta këshilla më mirë do të ishte gjithë ata që kanë ardhur të nga Italia, sidomos nga vendet evropiane, të lajmërohen kudo në cilin do qendër të nevojshme, nëse vërejt simptoma... Nëse ka ndryshimet, për ndryshin e të rrimë shpe, të vetë izolohen. Kjo është zhida... A mjaftojnë 10 milion për këtë fazë emergjente? Pa imi po se 100 mirë ishkon, po... është vështirë me thonë, komiteti që punon në drejtim sigurisht se ka analizu masat që ndërmirën dhe sa kushtojnë ato, por edhe të resurset nëse këthejmë dhe keni me mundësi me përballu këtë. Ne po them jemi veç në fillim të epidemisë, jemi në fillim të rasteve të para, dhe në këtë moment... keni menu exitin, daljen. Po si jo. Dhe në këtë moment që jemi me kapacitetet që i kemi, arrim të menaxhojmë. Arrim të menaxhojmë, vetëm se duhet një shfrytëzim më racional, kuptim të asaj që ta përsëris edhe një herë. Rastet të cilat nuk kanë simptome të smundjes dhe që nuk kanë histori në anamnezë, nuk kanë kontakt me persona të konfirmuar me këtë virus ose të dyshuar, nuk kanë nevojë të shkojnë në për klinika për të vizituar. Mjaftojnë të marrin në thirrjen telefonike dhe aty do të marrin këshillat edhe rekomandimet e nevojshme. Unë sot më thirri, për me bë pak kështu më relaksues, më thirri një gazetari, një mediumi dhe më tha e ki informatën që ka hyrë një autobus me 5-6 udhëtarë dhe tha po vinte në klinikën infektive. Thash s'kam dëgju që stacioni autobusëve është transferuar në klinikën infektive. Thash në klinikë vinë personat që janë të smurë, që kanë shenja, ndërka që ata të tjerët shkojnë në shtëpi dhe presin këshillat dhe rekomandimet mjekësore. Prandaj kjo është shumë esenciale, sepse kjo edhe na mundëson neve si klinicistë me trajtu mënyrë me profesionale. Është tjetër gjë të merremi me 2-3 pacientë në njëjtën kohë, tjetër gjë të merremi me 10-15 pacientë të tjerë, sepse ne kur vjen do ta vizitojmë, nuk mund ta lëmë pa vizituar pacientin. Ndoshta ata sporsa drejtuar nga qeveria dhe që drejton edhe ministri që është. Po kemi parë edhe thirrje të tilla. Do ta mendojnë në këtë punë për ta përplotësuar kuadrin që të përballë nesërmen pas nesërmen me situatë ndoshta më dramatike se sa që kemi. Kemi planin B, planin C. Është i miratuar plani përgjithë dhe gatishmërisë. Dhe Sherif Hasanin sërish insiston që shkollat nuk janë qeta në atin së ditat, nuk janë... Telefonin e kam byllë, po djallën e mi gjës Verunin ashtë e di. Nuk e di, po... Mujme mas emisionit me ta vërdetu. Unë mendoj edhe se kjo mund t'jetë e përkohshme, është në dinamik, në dinamizëm, shtetet e kemi po që kanë marrë masa graduale, disa masa për një herë. Kush janë pacientët ma të kërsnuar nga ky virus? Me ata me smundje kronike? Po, ajo që dihet nga mjekësia... Ata që kanë tumore? Ajo që dihet nga mjekësia dhe infeksionet e ngjashme, po dhe ajo që u pa në Kinë dhe në Itali tash sidomos. Doktor, më fal. Do doli presidenti dhe lidh me live minjer. Dëshiroj t'ju drejtohem edhe një herë qytetarëve të vendit, qytetarëve të Republikës së Kosovës me mesazhin edhe institucional, edhe njerëzor, morale kombëtare demokratik, duke i falenderuar për përgjegjësitë që po tregojnë, përgjegjësi qytetare, edhe institucionale, në këtë kohë një rrethane të papërjetuar ndonjëherë as në Kosovë, as në rajon, as në Evropë, por as kund në botë. Kosova nuk është vend i izoluar, është
e përfshirë nga koronavirusi 19 që paraqet shqetësim për gjithë botën, gjithë njerëzimin, paraqet shqetësim edhe për Kosovën pas paraqitjes së rasteve të ditëve të fundit. Deri me tani, siç edhe dini, janë të paraqitura 19 raste. Dëshiroj shpreh falënderimin në përurësi për gjithë mjekët, infermierët, gjithë personelin shëndetësor për punën e pakurrësyer të jashtëzakonshme dhe si heroj që po bëjnë kudo në çdo hapësirë të territorit të Republikës së Kosovës. Falenderoj policinë e Kosovës, falenderoj ushtarët e FSK-s dhe gjithë njerëzit e angazhuar drejt për drejt në përballimin e kësaj situate dhe mundësitë e ecjes me të sigurt përpara. Për të gjithë ne, mbi të gjitha është shëndeti. Tani, ne ballafaqohemi me një të keqe që mund të kalojmë vetëm bashkarisht duke u angazhuar të gjithë në përgjegjësitë e veta, qoftë private, individuale, familjare, në lagjen e vet, në qytetin e vet, por dhe si institucionin të nivelit qendror dhe ato lokale. Dëshiroj të shpreh vlerësimin tim maksimal për gjithë bartësit e institucioneve që janë angazhuar me tërë energjinë e tyre që të përballojnë këtë situatë. Por realiteti është ky që është një realitet i hidhur, pa dashur që të nxis panik, por të thras për kujdes, për vëmendje, për vigjilencë dhe natyrisht për përgjegjësi që të kujdesemi për njëri tjetrin. Ta ndihmojmë njëri tjetrin, ta ruajmë njëri tjetrin me masat e këshillat që kanë dhënë institucionet përkatëse në veçanti Instituti Kombëtar i Shëndetësisë. Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, jemi në një rrethana të papërjetuar më parë dhe si shtet natyrisht duhet i marrim përgjegjësitë që na takojnë kushtetuese dhe ligjore. Do ishte papërgjegjësi e madhe injorimi i realitetit të hidhur dhe mos marrja gjitha masave që kemi si shtet dhe si shoqëri për preventimin e një situate dhe më të rënduar, për qytetarin dhe gjithë shoqërinë kosovare. Ne ballafaqohemi jo me një grip sezonal, por me një virus të rrezikshëm dhe vdekjeprurës. Prandaj duhet të mobilizohemi të gjithë, të mobilizohemi me tërë angazhimet dhe tërë potencialet që i kemi. Duke respektuar edhe kushtetutën e vendit, duke respektuar dhe ligjet, po dhe përgjegjësinë morale dhe njerëzore, unë sonte kam thirrur për takim në një konsult dhe bashkë bisedim Këshillin e Sigurisë Kombëtare të Republikës së Kosovës, apo i kam drejtuar kryeministrit të qeverisë së Kosovës zotit Kurti që ta thret në bazë të autorizime dhe kompetencave të tij Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Pas kërkesës sime, kryeministri ka ftuar Këshillin e Sigurisë Kombëtare, jemi takuar, kemi biseduar, ka qenë një bisedë shumë korrekte, e përgjithshme, konstruktive dhe natyrisht e nevojës e përballimit të kësaj situate, por dhe e marrjes së masave që të mos kemi përsëritje të fenomenit dhe rasteve të tilla. Pas konsultave që zhvillova edhe me kryeministrin, por edhe me Këshillin e Sigurisë Kombëtare, për çka dëshiroj të falenderoj të gjithë ata njerëz për kontributin e tyre të jashtëzakonshëm. Dëshiroj të
potencoj që të mos eskalohet situata me tutje, që të ndodhin te i kalimi i kësaj gjendje jo të lehtë të rënd, kërkohet nga ne gjitha institucionet në kuadër kësaj edhe nga unë si president, nga parlamenti, nga qeveria, autoritetet lokale, të gjithë të jemi në kryet e përgjegjësive tona kushtetuese edhe ligjore. Prandaj atë që të kësaj sonte nuk kam menduar kur që në përgjegjësitë e mia kushtetuese ligjore apo edhe politike do të mund të vi ky moment që të deklaroj këtë që sonte jemi të detyruar të deklarojmë, por edhe të propozojmë, e në të njëjtën kohë duke respektu kushtetutën e vendit në mbështetjet e nenit 8/4 pika 22 dhe nenit 131, paragrafi 1.3, paragrafi 4 dhe paragrafi 7 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, neni 11 dhe neni 16.2 dhe ligji numër 06 123 do t'i propozoj Kuvendit të Republikës së Kosovës dekretin për gjendjen e jashtëzakonshme në Kosovë. Gjendja e jashtëzakonshme në Kosovë përfshin edhe mobilizimin e tërësishëm dhe maksimal të forcës së sigurisë së Kosovës në gjithë territorin e Republikës së Kosovës. Ky dekret po ndodh për shkak të fatkeqësisë natyrore për hapjes së koronavirusit COVID-19. Për risi tjera, që do ta përcjellin përgjegjësitë, por edhe masat me këtë dekret, do të informohen qytetarët e vendit gjatë ditës së nesërme, kur edhe do t'i procedohet Kuvendit të Republikës së Kosovës për aprovim ose jo. Ju faleminderit shumë dhe do t'ju lutem shumë për mirëkuptimin që jam i detyruar dhe të kumtoj këtë lajm në këto rrethana të rënda për qytetarët e Kosovës, të rajonit dhe të gjithë botës. Po kështu kanë vepruar të gjitha shtetet serioze dhe të përgjithshme. E theksoj një herë, mbi çdo interes politik, institucional apo tjetër, është shëndeti dhe vetëm shëndeti i qytetarëve. Do të jem në shërbim të vazhdueshëm. Faleminderit shumë. Ishte deklarimi i presidentit të Republikës Kosovës pas takimit që mbajti me Këshillin e Sigurisë Kombëtare, të cilin e ftoi kryeministri Kurti, e ku ishte pjesëmarrës edhe kryeministri Kurti në këtë takim. Presidenti i Republikës tha, sipas autorizimeve kushtetuese që kam, në ndjekje të shqetësimeve që ka vendi për shkak të përballjes me koronavirusin, sipas nenit 84, duke referuar në vimësi pikave që janë pjesë e këtij neni, i propozon Kuvendit të Kosovës dekretin kushtetues për ta shpallur gjendjen e jashtëzakonshme në mënyrë që të mobilizohet dhe FSK-ja më shumë dhe mekanizma tjerë për ta përballur sa më mirë këtë situatë. Ky dekret natyrisht sipas procedurës që pritet të konsumohet dorëzohet Kuvendit të Kosovës për aprovim. Kështu tha presidenti në këtë paraqitje. Jemi në fund të këtij emisioni. Jena mbi 2 orë e gjysmë në këtë emision, 2 orë gati 30 minuta, duke trajtuar këtë shqetësim, kam pyetje të shumta të njerëzve. Apeli përsëri kthehemi te çështja fillestare, te nevoja që njerëzit të vetë izolohen, të respektojnë udhëzimet që i transmetojmë çdo ditë në televizion. Një qytetar, kam shumë pyetje të njerëzve, njëri prej tyre mentor Polaci pyet, thot, a lën pasoja virusin mushkëri edhe nëse ka lënë ky virus? Tani, duke u nisur nga fakti se është virus i ri dhe infeksioni është i ri që është i shkaktuar nga ky virus, ende është herët të thuhet për pasojat e mundshme, sidomos duke pa numrin e madh të personave që tashmë janë shëruar në Kinë, pra nga 80 sa mijë të infektuar, afër 70.000 tashmë janë shëruar dhe janë liruar, nëse zgaboj me shifra,
në shtëpitë e tyre, duket se ky virus nuk mund të lejnë pasoja afatgjata, sidomos është një çështje që duhet të ndiqet dhe të përcillet në vazhdimsi. Por po them edhe një herë, të marr parasysh faktin që edhe infeksionet me familjen e këtij virusi dhe me virus tjerë të ngjashëm, pasi të kalojnë, nuk lanë, si me thonë, dëmtime të përjetshme ose të rënda, të shpresojmë që edhe ky virus të paktën në këtë aspekt do të sillet në mënyrë të njëjtë. Një pyetje për ato që e përmenda punën e gërmisë, një qytetar nga Prishtina, Ilir Bajram Gjakja. Pyet thot si të bëhet gërmia, thot si pazar, a është në rregull thotë? Jo, s'ka në rregull. S'ka nevojë me pazar gërmia. Sidomos këto ditë. Jo gërmia, po asnjë vendbanim tjetër. Nuk duhet të ketë vendbanime ku ka grumbullime të mëdha. Edhe ka dilema kanë me ndëgju tash thotë. Disa thonë dilin natyrë, disa jo, natyrë dil, po dil vet. Individualisht. Jo, mu bo demonstrata aty, kjo qenë ka demonstrata. Ta qartësojmë, unë besoj që është mjaft mirë, janë dhënë mesazhet me kohë në këtë drejtim. Nuk parashikohen dhe nuk lejohen grumbullimet të mëdha të njerëzve. S'ka rëndësi është vendi ngërmia, është në shesh, është në bord shkollës, është në një fushë sportive, është në një teatr, kulturore tjera. Pra nuk lejohen grumbullimet të mëdha të njerëzve në masë. Kjo është shumë e rëndësishme të kuptohet. Të mos përshëndeten me duar. Po, mos përqafohen. Ta mbajnë distancën. Ta mbajnë distancën. Nëse kanë shenjat gripi të vendosin një faculet kur kolliten. Të lajnë duart. Të pastrojnë duart rregullisht dhe të paraqitin të mjeku kur veç kanë simptome të smundjes në mënyrë që të shikohet se a ka nevojë për trajtim apo nuk ka nevojë për trajtim. Edhe Nat Mustafa po bën një pyetje në shumicën e spitaleve rajonale, po thotë është dhënë urdhër nga Ministria e Shëndetësisë mos me ofru shërbime në ordinanca specialistike brenda spitaleve. Kjo thotë nuk është në rregull, sepse i dhe smunët të tjerë. A cila gjendja, në fakt, çfarë flasin informatat e juve? Për spitalet regionale nuk e di. Ambulanta apo specialistike? Po, thotë mos mu shërbim në ordinanca specialistike brenda spitaleve. Sharojmë se çka shërbejnë këto ambulanca specialistike. Në qendrën klinike universitare, po ashtu është marrë një vendim i tillë, mbasi edhe për shembull operacionet elektive që i quajnë dhe disa shërbime që nuk janë të natyrës emergjente të mos ofrohen në këtë kohë. Në ambulanca specialistike zakonisht ofrohen shërbime për pacientët që janë me smundje jo shumë të rënda. Janë konsulta spitalike dhe konsiderohen si shërbime jashtëspitalore. Prandaj kjo bëhet me qëllim që të shmanget kontakti i këtyre personave, sepse zakonisht në këto ambulanca shkojnë dhe vizitohen pacientët e smur kronik, pra me smundje kronike, që ka nevojë për kontrollat të vazhdueshme dhe duhet të gjejë një formë tjetër të kontrollit, pra që të shmangen kontakti i këtyre personave me personat e tjerë në spital dhe ku mund të marrë infekcion. Unë ju dëshiroj nga zemra punë të marrë, do doja edhe nga një mesazh në fund, po them kështu me përshëndetje. Përshëndetje shqiptare. Përshëndetje punore. Fador, falenderit shumë që ishit këtu. Do doja krejt në fund, po them, mbi këto 2 orë gjysmë, një mesazh të fundit i përmendet vazhdimisht masa që duhet të ndërmarrin njerëzit, si të mbajnë distancën, të pastrojnë duart dhe të kujdesen sipas protokollit që keni vendosur në Ministrinë e Shëndetësisë bashkë me ekipin e specialistëve që është pjesë e task force-s natyrisht. Po, mesazhi shumë i thjeshtë. Për mësë me i përsëritë gjitha respektoni rregullat të cilat unë besoj se tashmë i din qytetarët, dhe një element tjetër që i din qytetarët dhe që të kujtoj që të gjithë qytetarët kanë të drejtë të marrin shërbime shëndetësore kur ka nevojë për to, dhe të njëjtën kohë kanë obligim që ta mbrojnë shëndetin e tyre dhe shëndetin e të tjerëve. Dhe parë në fund edhe një këshill më tepër aspektit psikologjik që përmend edhe çështja e elementi i tillë. Kjo pandemi, si me thona, detyron, jo vetëm në mënyrë kolektive të sillemi ndryshe, po mbase edhe si familje individuale ta riorganizojmë jetën tonë për shtëpitë tona, në për vendbanimet e tona, kështu që tani kjo ka sjell një çështje të re ose një mënyrë të re të organizimit të jetës dhe secila familje do të ishte mirë që ta bënte të themi kështu një plan, jo as detaj, po të paktën si do ta kalonte ditën
dhe mbase nuk ka nevojë të rrinë gjithë ditën para televizorit, mbase të gjejnë romane për të lexuar, nuk është një thirrje për t'ju ikë televizioneve, por ta reorganizojnë jetën atë mënyrë që mos ta bëjnë monotone as për veten e tyre, po as për fëmijët e tyre. Të kenë kujdes për personat e moshuar në veçanti dhe për të smurët kronik që i kanë anëtarët familjes së tyre. Faleminderit, doktor Valbon. Redvan, i njëjti mesazh është tri fjalë dedikuar popullit, do më thonë është mirëkuptim, solidaritet edhe disiplinë. Këto janë 3 elemente, kurse sa i përket alternativave edhe qasive që i përmendi Valboni, në një emision sportiv që isha para disa ditëve të folë për koronavirus, u ngërshetu elementi i seriozitetit me sportivitetin, që janë 2 qasje, mendoj të mira. Neve nga betë si televizion bashkë me Ministritë Gjetse, bashkë me institucionet Gjetse si televizion publik që të jemi këtu dhe të mos transmitojmë asnjë informatë që prodhon konfuzion e prodhon spekulim. Dhe do të sigurohemi që se cili informacion i transmituar të jetë i bazuar, i verifikuar mirë dhe të mos injektoj panike e traumë. Këto ditë presim të nisim një projekt të rëndësishëm që ka të bëjë edhe me mësimin online për sistemin publik arsimor në Kosovë dhe shpresoj të ketë rezultat në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit në kuadër të gjithë situatës që rrjedhë pandemisë globale me koronavirus. Ju falenderoj edhe një herë për planimin tuaj, me falni nëse ju kam lodhur më gjatë se sa duhet jeni në detyra ende të punës. Faleminderit doktor Valbon. Faleminderit profesor Raka. Faleminderit edhe juve. Do shta keni mundësuar me doktora që ta shkallot një kohë, jo me politikën. Të nderuar shikues, faleminderit dhe juve shumë që na ndoqët natën e mirë.